Mirëmbrëma dhe mirëserë në 360 gradë, siç edhe e pat nga sinkroni që dham në hyrjet e emisionit, jo më kot, kuptohet. Asnjë gjë, ta dini për me, asnjë në ekranin e televizion nuk jepet rastësisht. Era të forta dhe era të ashpra e pat gjuhën e zonjës Zakharova se ashpër ishte në raport me Perëndimin, Rusia ndihet publikisht e kërcënuar. Të paktën opinioni publik rus, por dhe ai perëndimor, kupton që ka një shqetësim shumë të madh. Dhe ky shqetësim është një zinxhir shkak pasojë që mund të krijojë një eksplozion lufte lart qoftë në Europë. Tani si është puna? Një stërvitje me mbi 90.000 ushtarë të NATO-s, të armatosur shumë rënd, madje me një armatim shumë specifik, sa që një pjesë e këtij armatimi është dhe i panjohur, po bëhet në kufit e Rusisë, pa në vendet baltike kryesisht. Nga ana tjetër, Vladimir Putini, në këto 24 orët e fundit, ka paralajmëruar që dhe ata rusët, pra, do të bëjnë një stërvitje, por kësaj radhe, me armë atomike taktike. Që do thotë, jo armë përthamore, shkatrimtare, mreze të gjata, apo që kanë një vatër shpërthyse të cilat përfshin shkatrime qytetesh dhe madje shkretirë, mbjellin shkretirë në kontinente, por armë përthamore taktike. Sigurisht bëhet fjalë për një blof, apo bëhet fjalë për një kërcënim real. Këtu tani, vija ndarëse është shumë hollë. Për para se sa të japë fjallën panelit të prezentoj atë, kam edhe një sinkron tjetër shumë do me thënës, është Ministri Jashtëm Britanik Cameron, mund të cilësojmë si sinkronin nëmër një, kur ai, pra e të parë, thot që Ukrajinasit mund të përdorin raketa dhe armët britanike për të goditur edhe teritorin e Rusis. Rusia është e tronditur, se pa dhe nga Zakharova, që kjo është një provokimi drejt për drejt i po themi i vendit saj. Të dëgjojmë kamerën dhe kthehemi në studio me të ftuarit e pjesës parë të emisionit. Pra po të dëgjojmë deklaratat e niveleve shumë të larta politike, nuk mund bëhet deklarat më e nxehtë. Të shohim pra, a do të përkthehet kjo nxehtësi e përplasjeve të deklaratave të politikanëve të kalibrit shumë të lartë në diçka në rrezik real. Për ta realizuar këtë, kam sonte zotin Gojë, më mbrëma Gojë, i cili është, mund të themi ndryshe edhe një mik i emisionit ton, Artur Mencullari, më mbrëma kapiteni i rangut të parë, dhe për e të parë, zotin Keshnik Osmani, më mbrëma zotin Osmani, një ekspert gjeopolitik i një orë në vënd. Duhet kemë në lidhje nga vëndet baltike, koronerit Sirim Tocin, më mbrëma Tocin, Më mbrëma zotë Gjeje, faleminderit për ftesën. Me gjitha vëndet ku ju jeni konsiderohen vëndet të ftohta, aty edhe vera dhe pranvera vjen me shumë vonesë si krahasim me Shqipërinë, duket se nxehtësia e temperaturës politike dhe afshet e një lufte potenciale, sikur është më mirë t'jesh pran avdeut se sa aty ku je. Si mund ta përshkruaje këtë situatë? Është vërtet, zoti Gjej, pranvera nuk ka ardhur akoma, vjen më vonë se në Shqipëri, por unë do të thoja që situata këtu është pak a shumë në pamjet parë është një lloj si një jetë për 100 ditë për përditshme që shon në Tiranë, por në anën tjetër ne kemi në këtë rajon, në këtë pjesë të Europës, po zhvillohet, siç e përmendët dhe ju, një stërvitje shumë e madhe, e cila ka filluar nga fundi i muajit janar dhe është akoma duke u zhvilluar edhe në këto ditë që ne do flasim deri në fund të muajit e të maj, që është stërvitja më e madhe e NATO-s me pjesëmarrjen e përmendët të 90.000 forcave edhe të armëve dhe mjeteve të ndryshme. Kjo stërvitje ka si qëllim koordinimin e forcave, sidomos të forcave toksore, ajrore dhe letare dhe koordinimin e mjeteve dhe forcave, sidomos në vendeve të anëtare të aleancës. Por njëkohësisht në Estoni, gjatë muajit mars, është zhvilluar edhe një stërvitje tjetër, që kjo është një stërvitje planizuar, që quhet stuhia e pranverës dhe ka bërë, kjo është zhvilluar me pjesëmarrjen e një numri të caktuar vendesh të NATO-s, të cilët janë të dislokuara në Estoni, në kuadër të elementit të përparuar të NATO-s që drejtohet konkretisht në Estoni nga Mbretëria e Bashkuar. Okej, tonë një sekond. Qëndro këtu, Gojaj, mendon që
kjo stërvitje është realisht një shkërcënuese për Rusin, pak në flasim politikisht, dhe ju e dëgjua dhe deklaratën e zëvendësës ministrisë jashtme ruse, por kemi edhe Vladimir Putin, i cili flet për stërvitje me armë bërthamore taktike. Çfarë ka të vërtetë, çfarë ka fantazi dhe çfarë ka të rrezikshme? Nuk mendoj që është kërcënuese për Rusin, pasi stërvitja po zhvillohet në gjithë territorin, pra nuk është përcaktuar këto 90.000 forca, nuk janë të gjitha të përqendruara në kufirin me Rusin, pra janë të përqendruara në gjithë kufirin shtrirë nga Ukraina deri në kufirin me Rusin lart. Pra është një përhapje e forcave. Është një stërvitje që bëhet për herë të parë pas luftës së ftohtë, pra normalisht për nevojat NATO-s. Se, tani aty kufiri me Rusin është real se Këto 90.000 forca janë të shtrirë në të gjithë kufirin nga kufiri me Ukrainën. Rusët thonë që ky është provokim. Po shikoj. Ti mendon që rusët gënjejnë? Jo, nuk gënjejnë. Për nevojë propagande ata thonë, edhe kjo deklarata e Zaharovës është për nevojë propagande politike të brendshme. Sepse po përsëritet e njëjta gjë si në 2022-shën. 2022-shën, pas 6 muajve të parë të luftës, kur gjithë perëndimi vendosi të jepte armatime, municione Ukrainës, rusët çfarë bën? Nxorrën sërish armët bërthamore dhe bën testimin e armëve bërthamore. Pra, jemi në të njëjtën fazë edhe tashti në 2024-ën sërish kur do vinë F-16-at. Kur ka është miratuar paketa e re ndihmës nga amerikanët, rusët përsëri dalin në këtë që thonë neve do të testojmë tashi armët taktike bërthamore. Pra para 2 vitesh testuan armët bërthamore, tash ishen... armët taktike bërthamore. Okej, ti ke drejt, por kësa radhë nuk ishin rusë do si dojë, se vetë Vladimir Putini. Po edhe atëre, vetë Vladimir Putini foli, edhe në 2022-shin Putini foli edhe për armët bërthamore atëre kur i testuan. Pra, është thjesht për propagandë politike të brendshme. Okej. Për t'i treguar rusëve që ne jemi në një luftë ekzistenciale me perëndimin. Pra, për të treguar opinion publik rus nga brenda. Absolutisht. Po jo, më përpara sfikoj që Putini ishte në përpara zgjedhjeve, tani zgjedhja i ka fituar. Apo kanë edhe përsëri të bëjë propagandë. Normalisht është çështje propagandë, duhet ata janë në një luftë vazhdueshme dhe duke qenë se janë në luftë duhet ta mbajnë popullin ngritur rreth vetes, kështu që është normale. Osmani, si e gjikon të situatë? Situata është në vijimësi të ndarjes të madhe dhe të luftës së dyja palëve, qoftë luftës deklarative, qoftë të luftës stërvitore, qoftë luftës së veprimit në terren me trupa për të kthyer lojën dhe për të ndryshuar ekuilibrat në terren. Ajo që duket qartë është se është marrë një vendim i fundit amerikan për të çuar, për dislokuar ndihma, pra dhe depot amerikane të Gjermanisë tashmë kanë filluar të zhvendosen nëpërmjet linjës hekurudhore duke shkuar në drejtim të kufirit të me Ukrainën dhe duket qartë që ka një vendim, ekspertët ushtarak po thonë se F-16-at mund të mbrinë më një herë pas Pashkëve, por gjithashtu ka dhe ekspertët tjerë të cilët thonë nuk ka mundësi që të mbrinë shpejt këto armatime. Zotë Spani, pra ta cilët në ndjekin dhe nuk janë pak, nuk garantojnë që janë shumë, dhe nuk e dinë. F-16-a bëhet fjarë për një tip aeroplani cili është një lojë legende, sepse është një aeroplan më të përdorë në NATO, nuk është për i fundit. Qarë, si mu të cilësojmë, të qarë generate? Janë generatës të katërt. Generata 4. Generata 4. F-35-a, generata 5, nuk shkon, e kanë vetëm ata. Sigur, e kanë vetëm Amerikanë. Tani, F-16-a, janë trenuar Ukrajinasit? Kjo është. Apo bëhet fjalë prapë për propagandë? Kjo është çështja. Kjo është çështja. Pra, ata duan kohë edhe se kur të mbrinë. Kemi dy mendime. Njëra palë thotë që do të shkojnë me njëherë pas Pashkëve, pala tjetër thonë nuk kanë për të mbritur për para mesit të verës, por edhe nëse mbrin, ka nevoj që të trajnohen një pjesë e trupave, janë trajnuar një pjesë, nuk janë ende trajnuar për të përdoru F-16-ën. Por Zelenski thotë që unë kam mundësi të ndryshoj ekuilibrat në teren, në qoftë se do të nvi kjo loj logistike, kjo loj mbështetje, dhe kjo loj teknologjie, pra. Bashk me deklaratën e David Cameron, e cila vjen në një pozitë tërsisht sulmuese, përveç armatimeve ai ka premtuar 3 miliard pound britanik, të cilët i ka njoftuar se do t'i ketë gati për vitet në vijim, për 3 vitet në vijim, që do të thotë që Washingtoni dhe Londra e kanë marrë vendimin për të shkuar në një përplasje të gjatë. Okej, Besonare? Zoti Gjej, për sa i përket stërvitjes së NATO-s, ajo ka një skenar plotësisht i qartë që parashikon dislokimin e forcave të aliancës në rast se sulmohet një vend antar i NATO-s. Pra nga pikpamja e planifikimit, ajo është me karakter plotësisht mbrojtës. Por, çështja që ndron që numri i forcave kuptohet është i madh, siç dhe normalisht ka një lexim ndryshe në Rusi, por Rusia nuk i përgjigjet dot
aleancës me të njëjtin monedh, pra me një stërvitje të karakterit konvencional të këtyre përmasave. Se nuk i përgjet, do? Sepse sot Rusia në Baltik, në të gjithë vijin e Baltikut deri në Finland, e ka të kompletuar personelin vetëm 30%. Kaq ushtar ka në vijin e frontit nga Polonia, Bielorusia deri në kufirin veriur të Finlandës, ka të dislokuar 30% të kapacitetit ushtarak që ajo të personel që duhet ketë. Se ra parë një historinë e Rusisë si mungon ushtarët? Ndoshta, nuk e di nëse është e parë, po është e parë që është në luftë, me thënë, me perëndimin, basë kaq vitesh, në një pjesë e mirë ushtarëve, kuptohet që janë konsumuar në front, janë drejtim të frontit, pra nuk ka kapacitetet të bëjë një stërvitje të tillë. Dhe si e tillë, plus një stërvitje e tillë është shumë e kushtueshme për Rusinë, dhe të kuptojmë, shumë e rrushush. Sot Rusia ka një buxhet mbrojtje 120 miliard, kur vetëm Ukrainës nuk ka mundësi ta bëjë këtë, atë Putin e thotë. Atë përdor një mjet tjetër, siç është një stërvitje e karakterit taktik bërthamor, që është me shumë pak shpenzime nga pikpamja se si planifikohet ose zbatohet, por mund të ketë një efekt tjetër. Dhe po të shikojmë, dhe tani do thotë një stërvitje një sol. Çfarë do thotë një stërvitje me atë taktikë donë, i plasin në një bombë vogënë? Jo, kjo nuk nënkupton përdorimin e armës taktike bërtamore. Kjo nuk kupton imitim të lëshimit. Imitim të lëshimit, të tjera, pra nuk nënkupton. Imitim i lëshimit? Është imitim i lëshimit dhe një kërcënim i drejt për drejt se nëse eskalon situata jashtë parashikimeve të Putinit, a i mundet të shkoj edhe mëtej në një pjesë të Polonisë. Po, kush mund t'jenë objektivat e goditjes me armë bërthamore taktike? Se në qovë se goditet me një armë të tjithë bërthamore taktike një vëndin NATO-s, atë praktikisht që ime në luftën e tretë botërore. Nuk përdorimi armës taktike bërthamore nuk bëhet për fillimin e i konflikti, bëhet brënda konfliktit. Pra është pjesë e një teatri operacional të nivellit të vogë. Një sekundë, po da, një dekord dhe, duke të sigurur se unë se kuptoj këtë, unë e kuptoj, por që ka ndodhur? Putini e kërcënon kësa radhe armët taktike bërthamore, ndaj stërvitjes dhe provokacionin që stërvitja kryon. Nuk thot që do të përdorë kundër Ukrajinës. Më përpara e ka thënë në qofë se goditet Bielorusia, në qofë se goditet teritori ruse ka i. Një pjesë e mesajëve të stërvitjeve të tilla janë dhe shkurajimi kundërshtarit. Pra efekti që ajo kryon është audienca, është popullsia e vëndeve që duhet ta dëgjojnë. Ato janë të një kapiteti, sigur, armët taktike bërthamore janë 5-50 kiloton. Pra nuk shkojnë më tepër. Dhe aktualisht Rusia i ka ato, i mund t'i montoj kokat e këtyre të raketat Iskander, pra raketat balistike Iskander, cilat i përdor, është duke i përdorë edhe tashti në këtë luftën e tanishme kundër objektivave ukrainase. Normalisht këto raketat taktike bërthamore përdoren për të goditur kryesisht objektivat të bunkerizuar, pra siç mendohet që mund të futen F-16-at në Transkarpatia ku është pjesë e bunkerizuar dhe mendohet që mund të përdoren në të tilla raste. Pra për këto pazi, po jo për të përdorur ndaj vendeve të NATO-s ose ndaj një objektivi të NATO-s. Okej. Edhe një gjë të vogël. Një gjë të vogël lidhje me deklaratën e Cameron. Deklaratë e Cameron nga pikpamja e drejtësisë ndërkombëtare nuk përbën ndonjë risi sepse të zotrosh armët e një vendi tjetër ti mund të përdorësh, por efekt nga pikpamja ushtarake, efekti që ato mund të krijojnë. Nuk janë armë do si do ato. Jo, do më dijosh më mendje. Janë përdorur efekti nga pikpamja ushtarake, efekti ato mund ta kenë të njëjtë si në Krimë dhe në Rusi, por efekti në moralin e popullsisë është i ndryshëm në Rusi në çfarë ato përdoren. Ja dëgjoj se duket se ka më shumë ndryshë zoti Osmani. Po. Jo, në fakt unë mendoj që sigurisht armët bërthamore janë për deterrencë, nuk janë për përdorje. Jo, po flasim për deklaratën e Kamerunit. Dhe dakord, kaloj këtu tek. Deklarata e Kamerunit është ajo e cila e ka shtyr Putinin të japë këtë deklaratë. Pra, vendimi i Londrës për dal hapur se ata kanë marrë perëndimin vendim strategjik për një përplasje afatgjatë me Moskën e shtyn Putinin që të bëjë një kundër deklaratë të tillë për të treguar Moskujt në mënyrë që t'i tregojë edhe Londrës, edhe Washingtonit, edhe perëndimit në tërësi, që unë nuk jam i gatshëm të përballem me dhimbjet e vendimit tuaj strategjik për të shkuar në një përplasje afatgjatë, sepse Putini, pavarësisht se është duke avancuar në territorin e Ukrainës, mos harrojmë që është dhe ai ka dhe ai hemorragji shumë të fortë
të kushtarët e ti, të kushtria ti, dhe një vendimi tjil strategjik i përëndimit për të shkuar për para, i shkakton dhimbje përëndimit, dhe a i do të shkoj shumë shpejt në Pekin për të kërkuar ndihmë atje. Dakor, tani, pra nuk ka dyshim që a i ka dhimbje dhe e bën këtë. Dakor, tani, pavarësisht është... Okay, fajdori. Tani, në këtë fazë që ne jemi, në një mision tjetër, kërë nuk ishte Zoti Osmani, pati një debat shumë fort në sektorat amerikane, të cilat janë duke ardhur, një pjesë e tyre kanë ardhur, do të ndryshojnë, do të fatin e luftës të paktën, do të rrisin kapacitetet e rezistencës ukrainase në raport me ofensivën de facto që rusët kanë dërmarë kanë disa javë? Po, këtu Vladimir, ai Volodimir Zelenski, ka thënë që në qoftë se ne armatosemi me armë dhe me teknologji të lartë, ne mund të ndryshojmë ekuilibrat në teren. Kjo deklarata e Zelenskit, sa ai bën deklarata për opinionin e vet publik. Patjetër, ka thënë William Burns, shefi i CIA-s, ka thënë që ne me këtë mund të shtyejmë një deri në një vit e gjys mbështetjen e Ukrainës, pra mund të zgjatet lufta dhe mund të zgjatet, mund të intubohet Ukraina një deri një vit e gjys. Çfarë do të thonë intubohet në këtë rast? Intubohet të oksigjenohet. Oksigjenohet, po. Të oksigjenohet për arsye se kishte gabim. Kishte një gap 6 mujorsh, një lënje në mes të katër rrugëve për 6 muaj. Ja, ka mendim ndryshe Goxha këtu tani se këtu duhet Goxha. Jo, ai ka thënë kështu, William Burns ka thënë që ne mund ta zgjasim dhe këto armatime thot, për një vit e gjys, shkaktojnë hemorragji të mjaftueshme tek Rusia, çka e forcon pozicionin e Kievit në negociata me Rusin. Okej, okay, pyetja është kjo. Zgjasim rezistencën apo zgjasim agoninë e Kievit? Goxhe. Mendimi tim zgjatet agonia, nuk zgjatet rezistenca, pra sa si armëve të cilat do të jepet, nuk mund të zgjasin rezistencën, ato mund të krijojnë ndalim të forcave ruse në një sektor të frontit, por nuk është sasi e tillë që të pengojnë gjithë frontin për 1200 kilometrash. Pra është e pamundur ta ndalësh të. Prandaj do të zgjasin agoninë. Fronti Rusi-Ukrainës 1200 kilometra i gjatë. Okej. Okay. Gjatësia e frontit. Pra sasia e këto lloj armëve speciale, pse janë raketat Atakam ose HIMARS etj. HIMARS kanë treguar që nuk kanë mundur ta ndalojnë, pra edhe tashmë vetëm te Atakam ndoshta mbahet një shpresë cilat ndoshta mund të rru, por sasia e tyre është çfarë objektivi, çfarë targeti kanë Atakam? 300 kilometra. Jo, çfarë janë kështu që për të goditur janë raketa për të goditur vend komanda të mëdha dhe objektiva të rëndësishme. Pra siç po thon, por që tashmë një pjesë të tyre Ukraina se i kanë harxhuar për të goditur urën e Krimes dhe Krimen. Pra i kanë përdorur për nevoja politike, jo për nevoja ushtarake, sepse nuk ka asnjë lloj objektivi strategjik ura e Krimes. Është thjesht objektiv politik, se prej një viti ajo nuk përdoret më për transportin e logjistikës ushtarake. Kështu që në rast se ajo goditet tashmë është thjesht objektiv politik për nevoja politike të Kijevit. Ri aty, pra armët amerikane nuk ndryshojnë fatin e luftës, përkundër se zgjasin agoninë e Ukrainës. Kjo sasi. Me këtë sasi armësh. Shikoj, duhet jemi pak realist. Ku armët amerikane, sasi armë është 61 miliard, e cila është në krahasim me Rusin, është një, me thënë, me shpenzimet ruse në teren është shumë i madh. Por thelbi qëndron, nuk bëhet krahasimi. Por thelbi qëndron. Sepse vlera e armëve, paketa e parë është më e shtrenjtë se sa vlera e armëve ruse, pra s'mund të krahasohet me këtë aspekt. Por problemi qëndron që ashtu sikurse un kam besimin që ato do të krijojnë një sukses taktik të vogël për Ukrainën, ashtu si kurse në këto 6 muaj pasi Rusia një sukses taktik të vogël. Nuk, Rusia nuk pati sukses strategik. Ka pushtuar, ose tani, ka marrë. Kur thua sukses i vogël taktik. Do me thënë, do të rimari, mund të rimari pra, teritorit cilat po, janë marrë. Pra mund kalon Ukraina në ofensiv. Nuk quhet ofensiv. Nuk quhet kalon dot në ofensiv. Nuk i merr dot territorin që ka marrë. Janë sulme të nivelit taktik. Në një sektor, atë që thash para, në një sektor të caktuar, vetëm një sektor të caktuar. Mund të jetë një ose dy sektor të caktuar. Por jo në gjithë fronti. Që me këtë armatim ata janë në gjendje që të arrijnë një sukses taktik të caktuar, sepse pengesa... Pra, si sukses taktik konsideron kapacitetet për ofensiv. Po, një manovër... Jo për ofensiv, duhet të kuptojmë apo për zbytjen e ofensivës ruse. Po, për shbërjen e sulmit rus, ose e rezultateve ruse. Blokimin e përkohshëm të ofensivës ruse. Nuk mundet të ndryshoj strategikisht paktën në këto të dhëna që janë deri tani, me kaq sa kanë ofruar.
Pse, sepse edhe Putini që po lëviz në teren, pra nuk e dim nëse është shkaktuar prej braktisjes perëndimit apo jo, por në muajt e partë të vitit 2024, Rusia ka përparuar në 527 km, dhe të mos harrojmë që Ukraina është 26... Tani, këto 527 km janë në thellësi, apo janë 527 km katrore rikuperime? Kanë marë... Kanë marë 527 km katrore. Dhe kjo përbën 0.5% të të gjithë teritorit të shtuar. Lufta nuk zhvillohet, lufta e rusët po zhvillohet një luftë tjetër, një teori të luftës tjetër. Po zhvillohet luftën e teorisë shkatëruese totale, ajo quhet attrition war. Po ndërsa ukrainasit po duan të zhvillojnë luftën e manovrës, pra luftën manovrueshme, pra të marrin një arritje të vogël taktike. Kjo nuk e ndryshon, pra kur këto dy teori lufte përplasen bashk, fiton ai që bën attrition war, jo ai që bën këtë luftën e manovrave. Prandaj Zaharova doli në atë sepse nuk ka deklarata e Zaharovës është thjesht çështje politike, nuk ka lidhje me këtë. Është çështje mesazhit që jep në popullsin ruse goditja objektivave brenda territorit. Kjo është nevojë politike aty, këtë po themi. Pra, unë jam bindur që lufta do të spostohet në territorin rus nëpërmjet goditjeve. Nuk asnjëherë nuk ka shans të transmetohet në territorin rus. Toci, tani ti je në një nga vendet baltike në mision. Herën tjetër më the që ata gjithmonë thonë atë shprehjen e tyre të famshme, 100 herë kanë ardhur rusët te ne, 100 herë ne kemi përzënë dhe kemi luftuar. Pra është do të janë vendet më të trembura nga një reperkusion rus. Sa reale dhe sa politike është kjo gjë? Këtu unë nuk mund të them që tre vendet e Baltikut janë të trembura. Tre vendet e Baltikut, ku përfshihet Estonia, Letonia dhe Lituania, janë më të përgjeshme për rrezikun që... Kur them të trembura, do të thua të shqetësuar. Po unë thjesht... Ruaj pak kodin etik me këto vëndën. Këtë drejt, korrigjova dhe unë. Të shqetësuar. Janë më të përgjeshme... Po duke që se janë shumë të vegjel, sa do popuj trime, do në kanë një histori trima, shata. Në fakt, së të mos estonezët me që kanë të gjuaron, për lituanezët dhe për të tjenë njën, për estonezët janë të famshën për trimin e tyre marinare, por janë ka i të vegjel sa që nese, dhe të preva, jesë. Janë të vegjel, duke qenë të vegjel, që nga shpërbërja e bashkimit sovjetik vendosën që ti bashkohen dy aleancave më të fuqishme, NATO-s dhe bashkimit Europian. Qartë. Këtë arsye, dhe po të diskutosh këtu, kjo është një nga arsyet, sepse këto dy aleanca përfajsoni blerat që ato mendonin se përfajsoni. Kuptoj. Kolonel, kam një pytje tjetër, ndjesit dhe preva. Në momentin, duhet të analizojmë atë që atë deklaratën e Kamerunit dhe reagimin e Putin lidhe me deklaratën e Ministrit të Jashtëm Britanik. Në qo se një raket, apo një avion britanik, kalon, po themi, teritorin e Ukrajinës dhe hynë në teritorin e Federatës Ruse, ka licencë, sëse këto zakonisht të armët merezet gjatë shite mi loj licencës, që për shumë ta japë për mbrojtje brenda teritorit, por nuk ta japë në qo se ti do të sulmosh një vënd tjetër. Pra, me këtë loj, me qali qenë se shqiten këto armë, ose jepën, dhurohen këto armë? Zakonisht në fillimin e luftës në Ukrajinë, për shembull pati disa raste ku vendet e Baltikut posedonin armë të bërë në Gjermani apo vendet e tjera. Në fazet e para, vendet nuk ishin të lejuara t'i dhëronin këto armatime për arsye sepse duhet të merrnin leje nga vendi prodhues, në këtë rast që ishte Gjermania apo në një vend tjetër. Po. Pra ka, kemi rastin tjetër, një rast tjetër është që vendet i dhëronin armët Ukrainës dhe nuk e lejonin ato që t'i përdorte ndaj territorit. Dhe unë sot kisha një bisedë me një akademikët që merret me çështjet e sigurisë dhe do të thoshte konkretisht kështu për deklaratën e Kamerunit. Deklarata e Kamerunit është e drejtë për drejtë dhe shumë e avancuar, më shumë se çdo deklaratë që kanë bërë çdo përfaqësues amerikan. Dhe Kameruni ka thënë sot, përveç asaj që ju përmendët në spotin, që është shumë e drejtë, është e drejta Ukrainës sipas të gjithë të drejtës ndërkombëtare të përdorë të armët të prodhuara në Mbretërinë e Bashkuar, jo brenda territorit, por edhe jashtë territorit të saj për të mbrojtur integritetin territorial të Ukrainës. Dhe Kameruni thotë konkretisht, lufta që po bëhet në Ukrainë është një sfidë e brezit ton, dhe ai përfshin brezin ton. David Cameron nuk është ministri i jashtëm i Mbretërisë së Bashkuar, është ish kryeministri i Mbretërisë së Bashkuar, një diplomat me shumë karrierë, i cili thotë e vazhdon më tetje më tutje më falni deklaratën ti kur thot që Ukraina nuk do tjetë e vetme dhe ne do të mbështesim Ukrainën për sa kohë tjetë nevojshme.
Pra kjo është një deklaratë shumë e drejtë për drejtë edhe bile se... Do ta ritransmitoj edhe një herë me që kemi një sekondë shkurtër. Osmani. Lidhur me? Po, do më thënë, çfarë ndodh me drejtën ndërkombëtare në qoftë se një vend që ka bler armë, po themi, jo po marrim rastin konkret, Ukraina blen apo i dhurohen armë britanike, dhe me këto armë, me rrezet mesme, me ti godet një vend tjetër. Pra ky vendi tjetër, në këtë rast Rusia, i binde drejta të ndjetë vend i sulmuar nga vendi i cili ka kush fabrikuar arma, apo është e sforcuar si mënyrë arsyetimi? Unë mendoj që gjithë situata ka dalur dhe është, ka dal nga kornizat e ligjit ndërkombëtar. Situata tashmë është e sforcuar në kuptimin që palët janë në përplasje të drejtë për drejtë ekzistenciale. Palët nuk janë duke u marë tashmë me makiazh apo me nenet caktuar të ligjit ndërkombëtar. Palët kanë dalë në përplasje frontale. David Cameron është personazh me peshë, përfaqësuesi një vendi me peshë në arenën ndërkombëtare, dhe mesazhi i tij është qartësisht që është luftë e brezit tonë, do thotë kemi marrë vendim strategjik për të tejkaluar dhe për thyer çdo lloj mbas edhe rregulli ndërkombëtar në mënyrë që ta ndalojmë Putinin pra, ta fitojë luftën e tij. Pra, ne nuk mendoni që është arrogant Kameruni? Kameruni nuk është arrogant. Kameruni është duke përcjell mesazh për intensitetin e luftës që është duke ndodhur në Ukrainë. Pra, në qoftë se ne thot David Cameroni edhe për kampin perëndimor, pra nuk po përcjell vetëm mesazhin britanik, po përpiqet të tërheq edhe kampin perëndimor, cili do qoftë ai në nivelin e violinës së Londrës, duke i kujtuar perëndimit që përplasja me këta, me Putinin, është përplasje strategjike, afatgjatë dhe se duhet ta fitojmë me apo pa rregull ndërkombëtar betejën dhe përplasjen me Vladimir Putinin. Zoti Gjej, nga pikpamje drejtës ndërkombëtare, territoret e shteteve, si dhe territoret neutrale në të gjithë globin, janë territore ndërluftuese. Nga pikpamje drejtës ndërkombëtare. Pra, i do të thotë, dhe Rusia vetë si territor, me në momentin bas sulmit, agresionit, është këthyrë nga pikpamje drejtës ndërkombëtare, territor ndërluftuese. Në këtë kuptim, deklaratat janë për si e Cameronit dhe në përpara janë të karakterit politik, jo të karakterit ligjor, pasi askush nuk ka të drejt të andaloj Ukrajinën, nga që pamja ligjore të godasi si brënda Rusis. Ka edhe një karakter ligjor, për ashtu e se Cameroni ju thatë që pare për punat kush jep të licencat. Ja, pra, po. Cameroni dha këtë licencën që ju thatë, cila është licenca. Pa licenca e përdorimit të armëve të mia, po kjo nuk do të thotë se ka shkelur në drejtë ndërkombëtare për dhënë kësaj drejtë. Madje Goxhe, unë mendoj që duke thënë ai në mënyrë dhe çik provokative. Janë përdorur këto. Ai thotë që i thotë Ukrainës se i thotë Rusisë që ne jo, ka konfirmuar pra, ka me armët tona me shenjesë në Ukrainë po, për shkak. Ka konfirmuar. Është kërcënuese pak. Ka konfirmuar atë që ka ndodhur, pra sepse raketat angleze janë përdorur brenda territorit, janë përdorur për goditur objektiva brenda territorit të Rusisë. E fundit është rrëzimi i avionit në një avion transporti IL-76 në Belgorod vjet. Janë goditur 5 rafineri nafte brenda territorit. Jo, ato rafinerit janë goditur me dron. Okay, kurse me raketë është goditur ky avion. Pra, nuk është se skandal. Po një aeroplan shumë i sofistikuar rus, ky su i famshëm. Jo, është vërtet i godasur. Është vështirë të godasësh ata. Ata avionët rusë deri më tashi që kanë rënë nga vjet deri më tashi janë të gjithë friendly fire, pra janë gjithë rrëzuar nga vetë rusët. Nuk merren vesh. Po pse? Po nuk merren vesh sistemet e artilerisë. Ta përcaktoj se çfarë është ata kanë rrëzuar aeroplanet e tyre. Po. Po kjo çega, mos është një armë sekrete që nuk e di. Po jo, se ku ka gjë më dramatike se shikoj ndodh në një gjë të tillë. Jo, po se kjo lufta e madhe shumë se një sekondë tani se Ukraina shket se nuk ka kaq shumë armë aerore sa që punoj. Jo, po problemi është se këto aerore të rusë. Po, duke qenë se këta avion, pra janë në çdo kohë. Aktualisht. Shturbe madhë për gjithë të pjesën... Një sukoj, një aeroplan sukoj, që është i pa kapshëm. Jo, nuk i kapshëm, nuk është i pa kapshëm. Po mirë, i kapshëm nga të vedhe, nuk kapa i po. Miko teritoret të, pra, mi teritoret që ka aneksuar dherim tashti Rusia, dhe mi teritoret futurojnë 120 avion. Pra, në momentin që ata e kalojnë kufirin rusë, dhe hynë në teatrë në operimi, dhe në momentin që këthejmë, pra, është një konglomerat i madhë, dhe normalisht që mund të ndodhi kjo nga mbrojta kundërore. Më mirë, më mirë. Kjo varet edhe nga sistemet e identifikimit që kanë ata. Absolutisht.
sepse mund mos kenë sistemi. Çështje kodeve se ne pra nuk merren vesh. Ospani, mos është kjo shenjë që diçka nuk shkon në armatimin rus, ka diçka, është përsëritur disa herë. Shiko, unë nuk e kam për zakont me. Apo është një sabotim i brendshëm që mundi bëhet, mos ka kështu. Jo, shiko. Çaj gjen një oficer, më fal, atëherë oficeri i baterisë. Sa do bateri raketore, apo. Ka një çagati zakonisht është komandant i një baterie. Kapiten. Kapiten, si se kapiten major se varet nga kapiten ose major. Ja një sekond. Kapiten ose major. Ka shënjestruar një aeroplan më sofistikuar të teknologjisë ruse, në fakt që është admiruar nga gjithë bota, pse se mos mund ta fshehim këtë gjë. Dhe rrëzon një aeroplan në Sukhoi. Sa kushton një Sukhoi? Po të shmi, të rusët 30-40 milion? Jo, është diku rreth 50 milion. 50 milion euro. Po themi dëm ekonomik, do të thoshim ne. E rrëzon. Tani çaj gjen të majorën. Që është komandant i baterisë. Është për Pushkatin, është për Burg, është për tani është kod, themi kod, luft. Po ka kod ushtarak, pra kodi penal të çaj gjen ka jo për vlerësimin e situatës sepse shikon si është formuluar. Ne kam dispozicion që ka majori për të marrë një mendim më shumë shkurtër. Po di bien majore se do të thotë me një pjesë. Po ai ka bërë një gabim në vlerësimin e situatës. Kjo është e kuptuar. Po më bëni ora ka një distancë të tërë. Natyrisht që ai ka bërë një vepër të gabuar. Ka bërë një vepër të gabuar. Ka vrarë një pilot, piloti ka shpëtuar. Piloti u hodh, shpëtoi. Po, shpëtoi, okay. E kupton, po. Mos më ishte pyetja për Osmanin. Po kjo ndodh shpesh. Direkt solidariteti ndër ushtarak që ke Osmani. Unë mendoj që ajo lidhet... Është shenjë që roditjes është... është shenjë minimalisht që Rusia nuk është me atë potencialin me cilën ajo përpiqet pak të nëshfaqet. Sigurisht që gabime ndodhin në gjdo front, ndodhin edhe të kë ushtrit më të zhvilluarat botës, por episodet të tila sigurisht vinë për të reguar që tigri nuk është në potencialin e ti më të mirë të mundshëm për të përballuar pra gjithë botën ashtu siç flet violina ruse apo siç flet Kremlini. Por sa i përket pastaj gabime pa diskutim që ato mund të ndodhin. Jo, e di pse ndalova këtu, zoti Osman ndalova sepse këtu për shembull të no front mund ndodhi që bateria godet gradon predat ka ndodhur shumë pesh herë që artilleria ka varë dhe ushtarët e vetë. Pra, ka një gabim. Po, ndodhë në Izrael, në Hamas. Por, që të godasësh një aeroplan të sofistikuar, dhe thot, të godasësh me një sistem raketor të sofistikuar. Pra, sa më të sofistikuar të tjenë sistemet, aq më filtra kanë që prashtojnë gabimin. Në kuptoj që ju po hidhni një tezë akoma... Se kanë vrarë me pushkë. Se kanë rëzuar me pushkë. Ju po hidhni një tezë akoma më të fortë. Unë që të argumentoj që ka një komplot brëndshëm, më duhet një fakt. Jo, po thuj, ti e the mënyrë shumë elegante. Pra, ju e thatë mënyrë shumë elegante që a ka mundësi të kemi në një gjë të tillë brënda, ushtrisë. Unë nuk shkoj deri aty sa që të mendoj që ka tillë. Por që asgjë nuk përshkoj. Atëre, përballimi i presionit psikologjik, është vështësuar i azakonisht shumë. Pa diskutim. Sa ato janë, do t'jenë bateritë më gjakftot. Unë nuk e di, kam parë shumë dokumentarë dhe do të kaloj publicitetin, shumë dokumentarë të cilët aeroplanë Amerikanë, spionët që bërën këto vëzhgimet, i këshën të merë këto bateritë raketore kundërore rusa dhe konsideroshin të pëthuajset të pa kapërcyshme. Dhe tani, aty janë elita e ushtarak, dhe pas, nuk mund t'jenë në njës me shumë... Mbrojta kundërore ka nivel shumë më të lartë përgatitës e sa shdo e tjetë. Pra dhe po them, pra kur elita unë betë të ruan... Gabimet njërzore funksionojnë, pra do kemë pra gjithë edhe një stres që është pas dy viteve luftë, po dy viteve tretë. Varet nga turri rotacionit, varet nga trajnimi që ka njërzit, varet nga koha që ka njërzit. Ja, shumë faktor që qojnë atë. Sepse njëri mund nga bëjë, po kompjuterja nuk para nga bëjë, se të godasës ti aeroplanin këtën, duhet të api një sigel gabim. Kompjuterja kapë. Po është vendim ajo që tha zoti Mishëllari, është vendimarrja e drejtuesit baterisë ajo që është me disë sekondash duhet caktohet, sulmohet apo sulmohet. Ka sisteme që bëjnë njëjën automatike të avionëve. Po pra, që janë sistemet e njëjë dhe ndoshta nuk e dim kam se luftë hibride virusi pse e prestoni. Pra, domethën, me jetë të qëndrojmë këtu se s'kemi ekspertizë të dur. Kalojmë publicitet.
E pra ky është një pjesë nga një sinkroni Stoltenbergut, dhjet komandanti NATO-s, i cili paga shumë edhe justifikoi për mungesën e dërgimit të mjaftueshëm të municioneve në ushtrinë ukrainase, gjë që ka favorizuar ushtrinë ofensivën e Ushtrisë së Federatës Ruse. Në të vërtetë, ne do të vazhdojmë me këtë temë, do ta kryqëzojmë, ta kryqëzojmë një temë tjetër e cila na shqetëson, që ka lidhje me Kinën, pra me vizitën e presidentit kinez Xi Jinping në Beograd dhe rreziku real që ndjehet, sepse pesha kineze shumë e madhe dhe ai sot Xi Jinping ka takuar Macron, kancelari Gjerman Scholz nuk e ka takuar, von der Leyen e ka takuar, do të shkojë tek Orbani në Budapest dhe pastaj tek Vučićin në Beograd. Pra, si thuash, e ka konsideruar kryeqytetin serb si një kryeqytet të rangut të parë. Pavarësisht se shkon për koincidencë edhe të goditjes, dhe kjo është prapë shumë domethënëse të ditës këtë ma tha zoti Goçi, mos gaboj, për ditës përkujtimore që bombardusët amerikanë gabimisht, thuhet jo gabimisht në fakt, goditën ambasadën kineze në Beograd, sepse si mbas thashe themeve të ase kohë, serbët kishin instaluar aty disa aparatuar logistike shumë sofistikuara, të cilat zbulonin paraprakisht mësimet e aeroplanëve amerikanë. Dhe gabimisht, po jo gabimisht, thuhet gjithmonë, u godit ambasada. Osmani, zotë thotë Xi Jinping në Beograd. Për zgjedhja e tre pikave europiane të vizitës së liderit kinez, nuk është as pak rastësore, është një mesazh i drejtë për drejtë i Pekinit dhe i Moskës për Washingtonin dhe për Brukselin, që të regon dhe shpalos strategjin kineze të arshme bashkë me kampin lindje që është kundër perëndimit, pra për mënyrën e veprimit dhe strategjisë të tyre. Erdhën në Paris për t'i treguar Europës që ne do të hymë dhe do të shkojmë edhe tek Vučići, edhe tek Orbani, por erdhëm nga Parisi për të treguar se ne do të hymë në Europë nga dera e Europës, nuk do të hymë nga dritarja. Kjo është e para, e dyta erdhi për të forcuar marrëdhëniet e tij diplomatike, ekonomike shumë të rëndësishme, me një treg shumë të fuqishëm dhe të rëndësishëm për Pekinin që është Bashkimi Evropian, erdhi për të mbajtur me kujdes të ndarë Europën në ato ndarjet e vogla që ka deri tani që mund të bëhen të mëdha edhe në të ardhmen, erdhi për t'i dhënë një përgjigje presidentit Emmanuel Macron, i cili në prillin e 2023-shit në vizitën e tij në Pekin e shpalli hapur dhe e deklaroi në mënyrë të hapur nevojën e Francës dhe të Bashkimit Evropian për një plan strategjik mbrojtjes sovran të ndarë të pavarur nga kupola dhe ombrella amerikane. Dhe erdhi për t'i dhënë një thel të mirë të tortës kineze presidentit Hungaris, pra dhe Vučićit, duke i para ta si lojtarët kryesor të rajonit Balkanit. I thela e tortës për Orbanin ishte kompania më madhe kineze që do t'investohet një investim shumë i madhë miliardës që do t'bëhet në Great Wall Motors, që është kompania e makinave elektrike që do t'hap Kina tashmë në shumë e fuqishme në Hungari. Erdhi gjithashtu për dhënë mesazh nga Vučići dhe nga Balkani, miku dhe aleati i Vladimir Putinit në Balkan, se unë si Pekin do t'jem në sinkron me lojen e Moskës dhe të Vučićit në rajonin e Balkanit strategjikisht dhe nuk kam mundësi të bëj presion ndaj Vladimir Putinit lidhur me konfliktin në Ukrainë. Këto ishin mesazhet strategjike të liderit kinez, mesazhet taktike pastaj mund t'i flasim në... Po, pa tjetër. Goxha, zot thot për Serbin, sa e në intereson më shumë në këtë rast, dhe zot thot për Kosovën dhe Shqiprin, Xi Jinpingu një pothuaj sa alat i Serbis, ushtarakisht dhe geopolitikisht, si e gjykon? Në gjykoj si një kërcenim i madhë, pra ardhja e Kinës. Një kërcenim i madhë? Absolutisht është kërcenim i madhë, si në mos për Shqiprin dhe për Kosovën. Ha, por farë. Për arsye se kjo do thot që Rusët tashme ja kanë lënë Serbin kinezve, edhe për arsye politike, edhe për arsye ushtarake, për arsye të ndryshme, për mos të acaruar marrëdhënien. Rusët, si thua që ja kanë deleguar, ja kanë hapur koridorin,
qoftë nga ana, qoftë nga ana ekonomike, qoftë nga ana politike, qoftë edhe nga ana ushtarake. Parsi investimi më i madh ushtarak kanë bërë kinezët në Beograd dhe nuk e kanë bërë rusët. Pra ata i kanë dhënë mbrojtjen raketore që parafrohet me S-400-at, cilët kanë marrë baterinë e parë, kinezët tashmë do sjellin baterinë e dytë dhe së shpejti do të bjenë baterinë e tretë fund vitit. Pra çdo thot kjo mbrojtje raketore. Pra, mbrojtja raketore që kanë ata është një mbrojtje shumë e fuqishme, pra është krahasohet se është kopje e S-400-s që kanë prodhuar kinezët dhe ka distancën 500 km. Normalisht do të vendoset në Beograd. Pra në pra praktikisht Beogradi bëhet një qytet i pa bombardueshëm. Jo i pa bombardueshëm sepse mund të bombardoshin, po bëhet një territor i cili mund të mbrohet nga ana e aviacionit të NATO-s. Pra është kërcënues për aviacionin e NATO-s. Për çfarë lloj avioni që do të fluturojë në afërsi të kufive të Serbisë. Pra është gjithnjë kërcënues. Sepse normalisht që çdo avion e kap në momentin që radari ndizet, pra kur radari i kësaj S-400-s ndizet, avioni e kap dhe normalisht që piloti ndihet i kërcënuar në këtë moment nga radari, pavarësisht se ajo nuk është ndezur për qëllim për të sulmuar, por është ndezur për të treguar që edhe neve kemi pajisje, pra është një lloj kërcënimi dhe unë e shoh shumë kërcënuese çështën e Kinës në Beograd, më kërcënuese se sa vajtja në Francë ose vajtja në Hungari. Atë janë çështje politike dhe çështje ekonomike, pasi po mundohet të shtrihet hegemoninë e saj, pra të gjithë superfuqitë shtrihen hegemoninë e tyre. Pra amerikanët e shtrihen me hegemoninë nëpërmjet politikës, rusët nëpërmjet forcave ushtarake, kurse kinezët janë duke shtrirë hegemoninë e tyre gjithnjë nëpërmjet ekonomisë. Tani këto raketat i kanë shitur apo i kanë dhuruar? Jo. Dyja kanë shitur dhe njëja kanë dhuruar. Duke qenë se ke bler dy, i kanë dhënë të tretën do e marrësh falas. Pra kjo është shumë e rrezikshme. Pra për çdo lloj armatimi që serbët do të marrin këtë tutje në Kin, pra për çdo dy që do blejnë, një do e marrin gjithë një falas. Kjo është marrëveshja. Kolonel Toci, je i shqetësuar si goxhe për zbarkimin e Xi Jinpingut në Beograd pas pak orësh? Unë e kam ndjekur vizitën e Xi Jinpingut dhe ndoqja edhe para folësit. Pjesërisht jam dakord. Vizita e Xi Jinpingut në Europë, sidomos në Francë, është politike, kurse në Ungari dhe në Serbi është politike dhe njëkohësisht ekonomike. Unë e shikoj si kërcënim ndihmën që vazhdon ose armët që shet në Serbi. Serbia nuk ka bler vetëm për të sqaruar këtë vetëm nga Kina. Ka bler një sër sistemesh dhe municionesh dhe armëtimesh nga Kina, por ka bler nga Rusia, ose ka marrë dhurata edhe nga Rusia dhe Bielorusia, por edhe nga Perëndimi. Pra ka një miks armëtimesh dhe municionesh. Kjo është një mesazh për shqiptarët, mesazh kërcënues që vazhdon në vazhdim për shkak të politikës së Vučićit, për të qenë një element Serbia për të qenë një element destabilizues sa një element paqe dhe element ose si vend bashkëpunues. Por në radhë unë do të sjell në vëmendjen tuaj edhe një gjë tjetër që ju përmendët në studio. Përveç së vizitës politike që ka bërë në Paris, presidenti Macron i ka dhënë dhe një mesazh zotit Xi Jinping, që ai nuk duhet të mbështesë Rusinë në luftën në Ukrainë. Ky është një mesazh që vazhdon me mesazhin që ka dhënë sekretari i jashtëm amerikan Blinken, i cili ka bërë një vizitë në datat 24-26 të muajit kaluar në Pekin, por para se të bënte një vizitë, sekretari Blinken në kaprit të Italisë në kampanja do të deklaronte që Kina nuk mund të bashkëpunojë me dy palët. Pra ta ketë mirë me Rusinë, por në një të njëjtën kohë të kërkojë bashkëpunim me Europën dhe ta ketë Europën si një nga blerësit më të rëndësishëm. Dhe kolonel, më lejo që këto minuta ti shpenzoi, po themi në oborrin ton, pra në rajonin ton gjeopolitik, sepse kundër masat ose loja politike që do bëjë Macroni, Xi Jinping, Biden e tjerë, kjo janë fuqi shumë të mëdha, po pyetja që shtrohet në këto minuta duhet ta shteroj, aq sa mundem, me këtë super armatosje të Serbisë, çfarë reagimi duhet ketë Shqipëria dhe Kosova? Ne jemi shumë dobët me armë, apo jo? Kemi mbrojtjen e NATO-s, jemi dakord me këtë. Unë kam thënë dhe më përpara, ne që të merrem më shumë me politikën që zhvillohet në Beograd, duhet i kushtojmë një vëmendje të veçantë forcimit dhe armatosjes të forcave tona të armatosura në Kosovë dhe në Shqipëri. Kjo është shumë e rëndësishme. Ne kemi filluar, sidomos në Shqipëri, por edhe në Kosovë është ka filluar, ka një fillim të mbarë, unë do ta quaj të mbarë, megjithëse mund të jem kritik në këtë pikë të blerjes dhe të investimit në fushën e mbrojtjes. Kemi për shembull Shqipëria
Në vitin 2024, si pas deklarimeve që bën faqe zyrtare e NATO-s, shpenzon 2% të rritjes së brëndshme ekonomike në fushën e mbrojtjes. Dhe ka një plan, një numër planesh, jo vetëm për modernizimin e bazash, por edhe të i kemi 3 dronë bajraktar, po tani ne po flasim për S-400. Dhe për aeroplan të gjeneratave të katra. Do blejmë katën objektiva për të blejmë dhe sisteme raketore. Dakord. Si që janë sisteme raketore Himar, si ka edhe këtu në vëndet e Baltikut. Pra ka një, ka disa objektiva tila që shpresoj që këto sisteme bindesin. Me Solare? Unë mendoj që, natyrisht, për zgjedhje e vëndeve ku presidenti Kinez erdi ishte një për zgjedhje politike e kujdesshme dhe kuptohet që për zgjedhje e Beogradit është një karshilëk i hapur në lidhje me Kosovën, në gjykimin tim, apo dhe me rajonin e Evropës juglindore. Pasi, përveç investimeve të mëdha, mbështetjes politike, mos të harojmë Kina është anëtare e Këshillit Sigurimit dhe ekziston edhe një hipotezë e shpërndarjes së ekspansionit kinez në Evropën juglindore, pikërisht nëpërmjet Beogradit. Por kuptohet që shqetësimi më i madh i Xi Jinping në fakt ishte raportet tregtare me Europën dhe me Bashkimin Evropian dhe këtu ishte pika më e dobët e vizitës tij. Ti ke dëgjuar ne këtu ai të shkoi formalisht për të bërë këtë për të vendosur një buqet me lulen tek ambasadë. Kurse raportet me Beogradin janë shqetësuese në lidhje me atë se çfarë cili është raporti investimeve. Kina është një nga investitorët më të mëdhenj në Serbi sot. Shko, gjithë do të kemi parasysh që edhe data e zgjedhur, pra data 7 maj, që ata do shkojë është data që përkon me datën e bombardimit të ambasadës. Nesër. Kemi një diçka simbolike, pra është një kashillëk që bëhet NATO-s në moment nga ana e Kinës. Duke pasur parasysh pra që para disa muajsh ndodhi një bombardim i ambasadës iraniane nga ana e Izraelit dhe Izraeli reagoi duke u bazuar mbi drejtë ndërkombëtare për arsye. Pra, kinezët duan t'tregojnë këtë që shiko, tashmë e kemi pra, edhe neve mund ta kemi radhën nesër për çdo gjë për arsye se juve na jeni borxhina keni sulmuar pra, territorin ton kombëtar. Duke shkuar presidenti kinez ose me do goxha, duke shkuar presidenti kinez aty do thotë që ai nuk mendon që është bombardim aksidental. Jo, ata e kanë deklaruar që s'është aksidental, ata që kur ndodhi deklaruan që s'është aksidental. Po mirë, kanë kaluar kaq vjet, kanë kaluar 20 vjet. Po s'kanë reaguar, nuk kanë reaguar, nuk e kanë harruar, pra duan të tregojnë që neve nuk i kemi harruar këtë që na bët. Pra kjo është simbolika e vajtjes në këtë datë dhe vënia e buqetës. Pra është vizit simbolika apo është me risk të lartë për Kosovën dhe Shqipërinë? Patjetër që për Kosovën dhe Shqipërinë ka risk, nuk po them risk të lartë, po ka risk, po është edhe simbolike karshi gjithë NATO-s. Ka diçka tjetër zhe, lutem lidhur me vizitën e presidentit kinez. Nga parullat që do të presin njerëzit e shumë që do t'jenë në rrugë në pritjen e liderit kinez, do t'jenë dy parulla kryesore dhe sigurisht ato nuk janë rastësore dhe janë të mirë përgatitura nga Pekini dhe Beogradi. Dy parullat do t'jenë Kosova është Serbi dhe Tajvani është Kinë. Dhe ky është një mesazh i drejtë për drejtë edhe për Amerikën, e cila në mandatin e presidentit Biden i ka kërcënuar 4 herë. 4 herë gjatë mandatit presidentit Biden, është dhënë mesazhi për Kinën që Tajvani do të jetë një përplasje për jetë a vdekje. Mund të shtojmë dhe faktin, ja një sekondë, mund të shtojmë dhe faktin Osmani që dhe Republika Popullore e Kinës, si që dhe Republika Popullore e Kinës, po, mirë kam, Republika Popullore e Kinës nuk e njef Kosovën. Pikrysh pra. Nuk e njef pavarësinë e Kosovës. Pikrysh pra. Pra, duke ndërtuar një paralele ndërmjet këtyre dy situatave, është mesazhi i qartë për amerikanët që edhe në Ballkan, edhe në detin e Kinës jugut, ne jemi përballë. Nuk është pak si, nuk është pak si tepër që të vijë mijëra kilometra larg presidenti i Republikës së Kinës, një vendi gjigant, në të gjitha drejtimet, jo thjesht popullsi tani se ka kaluar India me popullsi, po si volum ekonomik, si volum ushtarak, të vijë në kryeqytetin e një vendi të vogël dhe krijon një tronditje. Objektiv kryesor nuk ishte Beogradi dhe Ungaria, ishte Bashkimi Evropian dhe Franca. Objektiv kryesor i vizitës. Por nuk po them se tani se po të ishte objektiv kryesor do plasin në luftë o zoti me sollare tani. Por problemi po që të vi të shkulet buri botës
Presidenti një perandorie ka të madhe sa është Kina. Unë mendoj zhej që janë të tre në të njëjtin nivel të rëndësisë, por zgjodhi ardhjen nga dera e Parisit për t'i dhënë mesazh Brukselit që unë do hy në Europë nga dera dhe jo nga dritarja. Sepse mbas Parisit, do politikisht i kthell dhe një Boris Macronit që shkoi në momentet e tensionit midis Kinës dhe së bashkuat Amerikës, shkoi bëri një vizitë me konkret Macroni aty, është presidenti perandorisë franceze dhe ai. Orbani është njëri i cili është një politikan që nuk zbaton vendimet e Bashkimit Evropian, nuk bën embargo për Rusinë, mban marrëdhënie. Ka kuptuar lideri kinez këtë ka diçka shumë e rëndësishme. Është tendencioze. Ndodh në Francë. Dhe pastaj vjen në Serbi që është e njëjta. Zhej ndodh në Francë sot për shembull, në Francë janë rritur zërat për rikthimin e frymës Charles de Gaulle-it për shembull. Pra ne duam një Emmanuel Macron në frymën e de Gaulle-it, de Gaulle-in e hoqën në 69-ën, pra, e hoqën sepse ai kishte këtë mendësi. Pra, në Europë po mendohet seriozisht që Amerika ta ndërmë Amerikën jashtë lojë. Që dhe Franca jashtë NATO-s, bile ngrihuaj ca kohë de Gaulle. Pikrisht, kjo është një nga arsyet, është dhe një nga arsyet e tjera është që lideri kinez e ka qartë që Amerika do të ndryshoj nëse vjen Trumpi. Pra, do më thënë, Xi Jinping, për ta thënë geopolitikisht, ka shkuar në halkat e dopta. I është provokim nga pikpamje politike. Pra ne dim ku ju dhëmb ju në perëndim. Ne dim ku ju dhëmb ju. Pra është nga pikpamje politike që ke planin ku të dhëmb aty shkoj dhe nuk është një nga reklamat kryesore që nga aeroporti deri në Beograd që ka sponsorizuar qeveria dhe që ka dhënë lexon Hvala brate Xi. Pra na kopjua neve, faleminderit vëllat Xi, pra edhe kënerë që na kopjua neve edhe ne i quashim dikur vëllezër. Pra, kjo të regon se frymën që... Po, fakt, në Shqipëri, vetëm nuk në kara, si jenë një kërëtar. Ka, që në laj. Vetëm që në laj, ministri jasëm. Dhe u qua gjithë Shqipëri janë këndo, a? Vetëm rusët a kanë deruar, me thënë drejtë, që në sotën këtë... Ka ardhur... Ushove. Ushove, ka ardhur Zhukovi. Ka ardhur Malenkovi. O flasim për numrat njësht tani. Po. Njësht. Njësht ka ardhur. Da njësht kemi, në historinë e Shqipëris kemi vetëm të kemi Ushovin dhe kemi dhe Bushin. Dhe Bushin. Bushin. Pra do në këta dy majat në të lartat vëndëve për Andorake. Osmani, si e mendonë, si duhet të reagoj Kosova geopolitikisht, tani, ka dalë dhe një problem duhet me Escobarin, ka ndatë sa gjera kam... Jo, umbyllës njështë. Umbyllës, si është kjo, ishte fake news? Ishte fake news. Fake news. Muda zbërthejmë në këto minuta qa, dhe më thënë se trim ke Kosova, të kjo... Unë mendoj që në këto zhvillime, ardhja e presidentit kinez në Balkan, Serbi dhe për cilë e ti këtyre mesajëve, mendoj që do të shëshërohet me një reagim të fort Amerikan. Nuk e di se cili do tjetë nivelli reagimit, por besoj do t'a gjenë mënyrën për dhënë një përgjigje që në Balkan nuk në nëzirë një do të nga loja e para. E dyta, mendoj që do të shëshërohet me një mjegullnaj të lidhur me vendimin politik dhe strategjik qoftë Prishtinës, qoftë Beogradit, për atë që është zemra e planit Franco-Gjerman, asosacioni i komunarit sërbe. Kanë mundësi dhe kohë tani që janë dhe në zgjedhja, po kush në fakt? Amerikanët për ta bërë këtë kundër... Unë mendoj që do t'a gjenë kohën dhe mundësin për ta bërë këtë, sigurisht kjo nuk dikon... Duhet, pa në pesoren dhe në barë shëshimet duhet. Po nuk thujen përgjigje, do të thotë janë në disa avantajë, në Balkan. Në qofë se nuk këthejnë përgjigje. Unë mendoj do t'i këthejnë përgjigje, do t'a gjenë... Se duhet se u kalën fushë të lirë... Pikrisht, dhe ata nuk duhet... Po kjo kompensimi, si pasush, do bëhet Beograd, në Prishtin. Unë mendoj që do të bëhet në Beograd dhe më pas në Prishtin. Do të filloj këtë herë me Beogradin për t'i dhënë përgjigje lëvizje strategjike të liderit kinez bashkë me Putinin, sepse a i ka ardhë këtu në një strategji të mirë koordinuar me Moskën për Balkanin, dhe mendoj që do të ketë një mesaj të fort Amerikan për Beogradin, nuk e di se cila do tjetë forma, mënyra dhe struktura e mesajit, por kjo do të shoqëroj zhvillimet geopolitike në rajonin e Balkanit në 2-3 muajt e arshëm, pavarësisht se i gjithë fokus e është ke zgjedhjet e arshme e Shtetë Bashkuat Amerikës dhe tek produkti që do të na vi nga 9 qershori tek zgjedhjet e Bashkimit Evropian, që do të sjellin gjithashtu zhvillime të përmasave të mëdha në skatjerën politike evropiane.
Toci, me që jemë larg, duhet ta mbyll me ty, se kam vetëm 2 minuta, dhe 1 minutë t'jap ty, 1 minutë goxhe për ta mbyllur. Si e gjykon, në fakt, pjesë shumë interesante kjo e zotë Ospani, Amerikanët janë të detyruar të krijojnë një lëvizje kundër peshe. Ti si e gjykon, do bëhet Beograd, apo mund do bëhet ndoshta Prishtinë dhe Tiranë? Unë nuk dua të hamendsoj se ku do bëhet në Beograd apo po jo, amerikanët do të veprojnë dhe ne këtë ta shohim në ditët që do vinë. Nuk do të thotë që do të jetë diçka që ne duhet ta shohim dhe po e pam atëherë do të thotë që amerikanët veprojnë. Amerikanët janë prezent në Europën Jugërindore ose në Ballkan, sepse pjesa më e madhe e këtyre vendeve janë anëtarë të NATO-s dhe të Bashkimit Evropian. Dhe Serbia është e rrethuar nga këto vende. Këtë dua të them. Okej, Goxhe? Nuk besoj që amerikanët do reagojnë për këtë gjë, pasi besoj që është një vizitë e pothuajse marr vesh deri diku me amerikanët, për arsye se para disa ditësh, pra ishte në fundin e muajit që shkoi, ishte Blinken në vizitë për të takuar Xi. Ti vetë the që shumë keq për Kosovën këtë gjë. Absolutisht që është keq për Kosovën, për arsye sepse jep në aspektin politik dhe ushtarak Serbisë një ngritje. Po. Por nuk besoj që amerikanët do të reagojnë, pasi nuk do ta shohim kur vinë ta presidentët e perandorive të dha sillen e dhurata. Absolutisht do sillen dhurata. Pra një nga dhuratat është bateria e dytë e S-400 që nëse kanë marrë akoma. Pra. Sa është vlera e kësaj? Pak a shumë. Nuk e di realisht vlerën e saj, sa e kanë marrë. Okej, okay, po vazhdojnë në arsyetimin tonë. Pra, mendoj që nuk do të kemi ndonjë reagim kështu se çfarë, pasi mund ta marrin këtë edhe si kundër reagim të Kinës për shkak të bazave që u ngritën në Filipine dhe për shkak të lëvizjeve amerikane në Filipine para një muaji. Pra mund shihet si një kundër balancë të tillë dhe mund ta pranojnë të tillë dhe mbyllet me kaq, pra nuk është. Por gjithsesi mbetet një kërcënim për Shqipërinë dhe për Kosovën. Faleminderit Goxhaj, faleminderit kapiteni Nacionali, faleminderit Toci dhe faleminderit zoti Ospani për praninë tuaj për të parë në 360 gradë. Shpresojmë që të kemi edhe sa më shpesh të emisionin tonë. Mbas një hapësire publicitare do ndryshojmë këtë sistem. Në fakt, tema është, do themi, në kufite e knithmës, është në kufite një gjë e cila duhet ndodhi në një qytetërim normal njërë në 1000 vjetë, të shohë që një nënë, e emrin Alma, ka mbytur fëmijët e saj, apo ka shkaktuar vdekjen e tre vajzave të saj. Në qoftë se kjo është e vërtet, jemi përballë një tragjedie për masat e cilës janë të frikshme. Megjithatë, pas publicitetit, do mundohemi të kuptojmë çfarë ka ndodhur në të vërtetë. Publicitet. Në fillim, ai mendoi se kishte të bënte me një kukull. Nga ato që rëndom sot i gjen pa kujdes, të hedhura në brigjet e lumenjve apo liqeneve. Dhe sa do donte në atë moment që në të vërtetë ishte kështu. Dhe ky dyshim i tij ishte vetëm një i tillë. Por sa më shumë që peshkatari i afroi vendit ku ndodhej objekti i palëvizur, aq më terrorizues bëhej gjithmonë më shumë te ai se trupi i mbërthyer nga barishtet në breg të lumit nuk ishte një kukulle, por i një fëmije të mbytur, moshën dhe gjininë të cilit e kishte të vështirë të dallonte nga varka. Frika e peshkatarit nuk ishte më një paranoi, por një e vërtet edhe më e tmerrshme se sa gjetja e një trupi, qoftë ky edhe një fëmije. Trupi në brigjet e lumit Puna nuk ishte një kukulle, por një vajze 9-vjeçare, e raportuar dhe zhdukur më datë 4 maj nga baba i saj, Ergy Sarazi, vetëm një ditë para se të konsumohi akti i parë i kësaj tragjedie. Ngjarje për masat e së cilës me kalimin e minutave dhe mësimi të detajeve tronditëse u bën edhe më tragjike. Pasi bashkë me vajzën e zhdukur në ujërat e Punës, dyshohet se janë vetë mbytur duke u hedhur nga ura e vjetër e lumit, edhe nëna e saj, Alma Arazi, dhe dy fëmijët e tjerë të moshës 8 dhe 4 vjeçë. Ku i ndaluar i parë për këtë ngjarje është bashkëshorti dhe babai i fëmijëve, Ergy Sarazi, një personazh me rekorde të shumta penale në qytetin e Shkodrës në fushën e narkotikëve, por edhe i përfshirin direkt në ngjarje të rënda kriminale. Alma Razi, që thuhet se po përjetonte një dhunë të vazhdueshme sistematike nga bashkëshorti i saj, 8 vite më i ri, e cila para se të ndërmerrte këtë akt, takimin e fundit e kishte patur me motrën e bashkëshortit të saj. Një takim në dukje sqaruës,
por që me sa duket, nuk e kishte bindur ta rimendonte edhe një herë vendimin e saj për t'i dhënë fund jetës, dhe që nga aty, askush nuk di të thotë cili ka qenë itinerari i saj. Një histori klasike dhune, që konfirmohet edhe nga motra e saj, e cila në polici tha se Alma dhunohej në mënyrë barbare nga i shoqi, dhe se për të, jeta ishte bërë e padurueshme, ku mendohet se Ergy Sarazi kishte krijuar një lidhje jashtë martesore dhe i kërkonte bashkëshortes të dilte jashtë banesës bashkë me fëmijët. Por a mund ky të jetë shkaku që Alma i dha fund jetës bashkë me tre fëmijët e saj? Dhe nëse po, a mundet një nën të sakrifikoj jo thjesht veten, por edhe të tre fëmijët, në cilën tragedi duhet të kemi qenë dëshmitar të një akti të tillë? A është kjo një vetvrasje, apo mund të kemi përball edhe një vrasje? Atëherë rikthehemi në pjesën e dytë të emisionit. Në të vërtetë, dilema a është një vrasje apo është një vetvrasje, në fakt mbetet derisa sa gjarja të zbardhet në mënyrë të katërt cipt, po themi, nga investigimi, parasysh sepse mendja njerëzore gjithmonë më shumë reziston të besoj që një nën mund të çojë drejt mbytjes, pa drejt vdekjes, dy vajzat e veta dhe djalin, dhe pra të krijojë një vdekje të trefisht të fëmijëve, sigurisht përfshi edhe veten, për një qoftë për çfarë lloj vujtje, qoftë edhe për një xhelozi të tmerrshme, sepse thuhet se përpara ka takuar kunatën e cila i ka rrëfyer që burri e tradhtonte. Pra domethënë çdo gjë mund besohej që mund vriste burrin, mund tentonte të vriste burrin, mund tentonte të bënte çdo gjë, por që të vinte dorë tek fëmijët e vet, duket e pabesueshme që një mendje normale ta perceptoj. Gjithsesi duhet të presim cili do jetë rezultati final i investigimit dhe jetimit, por deri atëherë sigurisht njerëzit duan të dinë, duan të mësojnë dhe të kuptojnë çfarë ka ndodhur në vërtet. Për ta bërë këtë dekriptim kam në të që gjithëgat zotin Tritan Laci, më mbrëma Laci. Mbrëma. Kam Anduena Labani, më mbrëma Anduena. Më mbrëma Shë. Kam Tashikim Sokole, më mbrëma Tashikim. Më mbrëma, faleminderit. Dhe Elita Bozhiku, më mbrëma Elita. Elita, të lasë në fund se doja ta filloja me ty. Është një gjaje të rënditëse, por konceptualisht, është e besueshme ose ju e keni shumë, do të thonë keni eksperiencë, sidomos në kriminalistik, sepse është një nga lëndët më që përmbledh në një sintezë gjithë ngjarjet më të kopshme të njerëzimit në këtë rast, për këtë lloj, dhe u mendoj që edhe ky gest që ka bërë Alma, në qoftë se ka bërë ajo, për vrasjen e tre fëmijëve vet do të hyjë në analet e shekullit, do thua, për të keq kuptohet, po cilët janë në një gjendje normale? Mundet një prind të veprojë në këtë mënyrë sipas studimeve që ti ke bërë, ëh, po flasim. Jo, është instinkti mbrojtës ndaj fëmisë është shumë herë më i fuqishëm se çfarë lloj instinkti tjetër, kështu që parimisht në ato që janë edhe krimet më të rënda dhe më të tmerrshme, fëmia është një subjekt i cili për te faktit që është i pambrojtur, por vetë instinkti të bën ta mbrosh. Hiq rasteve ku realisht fëmia përdoret si instrument i ndëshkues më i fuqishëm, që atëherë te i kalohet çfarë lloj kufiri kriminal dhe fëmia mund të shndërrohet në kemi atë rastin nga antikiteti grek, për ishte famshme tragjedia e Medeas, që për të bërë të vuaj burrin e vetë që po e braktiste, Jazonin, mos gaboj. Po, në këtë rast vrau dy fëmijët dhe se thua që vrau dy trashëgimtarët e të shoqit në mënyrë që mos kishte më dhe ti shkaktonte dhimbje. Në fakt rasti kemi edhe një rast, më fal, se dua ti se do don ekspertët e krimit do të japin gjitha drejtëhiet e kësaj ngjarje, po duhet konceptualisht e fillonin bashkë. Se të gjithë janë turur për të marrë vetë gjithë detajet e kësaj gjëje, do bëhet edhe ky proces, po. Ka një problem kemi në edhe në kemi edhe në mitologjinë tonë moderne, kemi te Halili dhe Ajria, që është një dramë shqiptare, por është që është një sagë shqiptare ku Ajria, me që Halili buri vet në kohën e pushtimit turk, tradhtoi vlezrit e vet dhe ato u vran nga regjisë, se ishin kryengritës,
Atëherë vrau të birin, në mënyrë që të poslinte të lulëzonte fare të rrahtarit e tjera tjera. Po, njëra gjë, po në qofë se më lejon, kemi edhe gratë Suljote, kemi edhe Argjiron, po ta marrim ke sakrifikimi për konceptin e tradhtis mbrënda elementeve dhe pastaj mos vazhdojmë. Ose për mos fëmijët sklavër. Për mos sklavërimin dhe gjitha kemi element, por në këtë rast, ajo që është makabria e kësaj gjëje është për të arritur, për të ndëshkuar, dhe nuk ka, këtu është thjesht ndëshkimi ndaj burrit. Është ndëshkimi i pastër ndaj figurës maskullore që aty pika e dobët. Në fakt gazetarët janë e bindur që do japin detaj dhe detaj vetëm që e lidh gjithë të historitë mund. Të pak më aq sa po lexojmë deri tani, është dashuria që ky baba kishte për fëmit, nuk është se nuk e kishte. Ai kishte dashurinë për fëmit, por në mënyrën se si perceptohet, se këtu duhet kuptojmë si perceptohet dhe jo gjitha fjalët vlejnë, nëna ndëshkon tek ajo që është trashëgimia. Si ban kishte të lidhur ndëshkimin, ndëshkimin ndaj pasurit, kishte të lidhur ngushtësisht me fëmijën. Me fëmijën, pikërisht, nuk kishte dashuria vetë veta dhe sinqerisht unë atë që pash diçka të nxituar nga ana e prokurorisë do ta shohim më në detaj, ndoshta mbas detajeve të ekspertët të investigimit, është nxitimi që ka bërë prokuroria në deklaratën që ka dhënë orët e fundit, që lidhet me atë që është shkaktimi i vetvrasjes. Mendoj që nga ana prokuroriale dalja me atë lloj deklarate është e nxituar. Por pse do ta shohim pak më vonë? Më duhet më shumë një koment. Anduena, cili është rrëfimi që i bëhet publikut për këtë ngjarje të mëshme nga ato që ti ke si info? Dhe një që ka dalë, ka dalë. Edhe njoftimi prokuroris ishte dhe diku i detajuar me detaje, me akuza, me data, me orë për të reguar dinamikën e orëve të fundit të almës, do të quaja unë. Po. Dhe unë vrapova që të kuptoj diçka nga fqinjët e qiftit në fjalë. Dhe fqinjët të regoni një të merë që kështë përjetuar Alma në bashkëtesën e saj, shumë vjeqare, me autorin e dyshuar, se nga vlen të përmëndesh asemrin për momentin, dhe ajo që arrita të përftoj nga dëshmit e tyre ishte fakti që 6 muaj më par, Alma ishte drejtuar për ndim policisë shtetit. Sepse dhuna sistematike që bashkëshorti i saj ushtronte ndaj saj dhe fëmive, i kishte kaluar caqet, dhe kërkesa për të marrë një urdhër mbrojtje nuk e di arsyet, se arrita ta konfirmoi këtë edhe nëpërmjet policisë së qarku të Shkodrës, që nuk ka një vendim gjykata dhe nuk ka një kërkesë zyrtare të Almës së ndjerë për urdhër mbrojtje. Ndërkohë që gjithë banorët, fqinjtë të saj, e dinin që Alma kishte kërkuar urdhër mbrojtje, vendimin e policisë së shtetit. Se si qëndron e vërteta, kjo duhet parë pastaj. Kush gënjen, ose kush nuk ka mundur që Alma është e ndjerë dhe sa nuk është gjetur trupi, apo në linja të drejta. Është vetëm me zhdukur. Jo, mund të thuhet për sa kohë që nuk është gjetur trupi i saj dhe i fëmijës tjetër. Pavarësisht se familja ka shpallur të shpallur të vdekur. Me të drejtë edhe Bozheku e evidentoi faktin që prokuroria e ka regjistruar procedimin penal për shkaktim vetvrasje, duke i vendosur një emër kësaj ngjarje dhe duke e quajtur si vetvrasje të gruas në këtë rast, të shkaktuar nga bashkëshorti, por nuk do të harrojmë faktin që kemi 3 fëmijë të vrarë në fakt. Pra dikush i ka vrarë ata fëmijë, sepse 3 fëmijë në atë moshë nuk mund të mendohet edhe as të konsiderohet që kanë marrë pjesë. Atëherë duhet të themi të 3 të vrarë sepse s'kemë gjetur akoma një trup. Dakor, po kemi 2 fëmijë të vrarë dhe një të tretë të zhdukur. Jo, pra do të vazhdojmë të ecim në këtë logjikë shumë të drejtë. Në rastin konkret përveç dy prindërve që janë aktor të këtij konflikti për xhelozi, për dhunë, për probleme nga më të ndryshmet, viktimat e vërteta janë 3 fëmijë që janë edhe të pafajshëm në këtë histori. Okej, më le ta çoj deri në fund atë që kisha ndërmend të thoja. Në lidhje me autorin, e dyshuar, babajnë dhe ishtë bashkëshortin e Almës. Ka një detaj, në qelit e para burgimit, oficer të policis kanë shkuar për të marrë të dhëna, në lidhje me shumë detaje të cilat mund të shojnë në një pist zyrtare, apo një pist më konkrete dhe më korekte, le të themi. Është treguar bashkëpunues me prokurorin, me organin e akuzës, me policinë e shtetit, është personi që ka dhënë lajmin i pari për zhdukjen e bashkëshortes dhe 3 fëmijëve të saj. Unë tek akuza që kanë ngritur prokuroria, me të drejtë jam me e nidhën kur thotë që është nxituar prokuroria.
Në fakt duhet parë një ide nëse kjo është një taktikë që shpesh prokuroria nxjerr në rastet kur do të vërtetoj apo do të dali ose të humbi gjurmët me idenë që nuk mos ket nuhatje. Pra, nxjerr, më fal që të kuptoni, nxjerr një pistë të rreme. Nxjerr një pistë të rreme për të shkuar tek e vërteta. E kuptova. Nuk është ky rasti, nuk mendoj. Dakor, ka ky rasti. Ka një problem, ka një problem këtu që unë dua, domethënë më tepër si pyetje, nëse nuk është vetvrasje, çfarë është? Është vrasje. Nëse është vrasje, kush e ka bërë? Kamera sigurie në Shkodër tregojnë që në kohën kur Alma Arrazi dhe tre fëmijët janë ndarë nga Kunata. Po jo gjithë, jo gjithë rrugët janë me kamera sigurie. Jo gjithë rrugët, por ka kamera sigurie që tregojnë se ne po flasim për bashkëshorti ka qenë, se ne po flasim për një ambient tjetër. Njoftim paraprak të policisë. Paraprak ka një ka një strukturim akuzës të ngritur, por që ende nuk paraprake. Bën një gjë, bën një marrëveshje, duhet të bëjmë një marrëveshje. Një sekond. Okej, jo se duhet të dalë po. Dakor, Lazi, ju ta japim fjalën. Ndoshta shfaqim që sallas fjalën. Bëjmë një marrëveshje tani. Konsiderojmë një ngjarje e cila është pjesërisht e zbuluar në 3D. Pra, çdo njeri ka prezencën e vet. Dakor, pa mund të përjashtoj këndvështrimin, po jo të përjashtojmë këndvështrimin në ndryshë. Dakor, a mund të futemi në një lloj humusi të kësaj ngjarje? E kupton se kjo është më shpesh të. Mendoj që ti u futet me atë rrëfim që na bën tek ndërkalla. Megjithatë po. Edhe ai. Dakor, kupton pa një lloj të teknisë ose shpesh kuptimet para prake i quaj edhe një lloj shpesh mungese jo korrekcie nga ana e policisë atë. Nisë shtetja për informacion është normale. Pikërisht, se duhet të jetë më mirë aty se sa. Por ajo që doja të thosha është doon që kërkova në literaturën e krimeve të tilla, kërkova shumë sot për të gjetur raste të ngjashme, raste analoge dhe kryesisht në zonën e Mezeut që njihet për krime të tilla nuk gjeta raste të ngjashme, do duhet të shkoja shumë larg deri në Amerikë për të gjetur momente kur nëna merr fëmijët dhe i mbyt apo i hedh në rasti më i tipik historisë është ai Eva. Kanë të detajet, se detajet janë sa luftë dytë botërore po. Janë sa mizore, po janë dhe domethënëse. Okay. Nga ajo që mund të shikoj për sa i përket atyre le të themi pasazheve të fundit të Almës, mënyra se si ajo ecën e qet me fëmijën në krah, djalin e vogël dhe dy vajzat deri tek hyrja e urës së vjetër të lumit të mbunon sepse aty humbin le të themi humbet nga pamjet, nuk ka më kamera në vazhdim, ora që ka zgjedhur për ta bërë këtë krim që mendohet që të ketë qenë ora 20-10 minuta, pra 20-10 minuta pasi është shkëputur nga punata nga kafja. Po mendoj që ka qenë në Muzk. Ka qenë në Muzk, pavarësisht se në atë kohë do të ketë qenë akoma ka pas një lloj le të themi lëvizje për sa përket kalibi burri se ku ka qenë atë në atë kohë. Atëherë vetmja alibi ka qenë që takimi i fundit është bërë me Kunatën. Pra vllajën po. Dhe burri nuk ka qenë në atë kohë, ku ka qenë? Sa nuk prestoi. Po sigurt i ketë shtyr dikush për shkak po mbaj. Atëherë nga monstruoziteti në monstruozitet, po. Pikërisht pra. Ja, është një kompleks ngjarje që ndodhi brenda disa ditëve, siç ndodh në shumë ngjarje të tjera. Kemi kthimin në banesë të vllajit të autorit të dyshuar të shkaktimit të vrasjes. Atë kamerat, më fal, mos i klasi. Kamerat shkuan në e kapin deri tek deri në hyrje të urës së vjetër të lumit të Buna. Deri në hyrje. Po, ura nuk ka kamera. Ura nuk ka kamera. Ura ka kamera. Po pra. Ura ka pasur një ngjarje me Tritol aty dhe s'ka gjetur kamera policia kur ja ta shpjegoj trashëgim. Ta shpjegoj trashëgim. Po si janë çka kamera është skandal. Kamera e fundit është kjo që e hecën në drejtim të urës. Dhe këtu mbyllet, nuk ka kamera. Nuk ka në këtë. Nuk ka kamera. Deri tani nuk ka as dëshmitar të momentit. Pra, supozojmë që në këtë moment ajo është futur në ur. Tani në këtë një minutë, në këtë pjesë errësire që s'ka kamera, deri tek lumi dhe pastaj gjetja në fillim duket e vajzës të vjeçare. Atë mund të ndodhur që mund të ketë vazhduar shtypja. Ne nuk përjashtoj do ta sipist. Ja pra çfarë po sa po flas për po po pra se kalon deg më deg. Po bëj një rrugtim, po pra, po bëj një rrugtim imagjinar. Po bëj një rrugtim imagjinar. Po. Mendoj domun që është futur në ur, nuk është ky momenti kur është hedhur, sepse mendoj domun që ura ka qenë akoma e populluar nga vizitorët e mbrëmjes. Mund të ketë bërë një xhiro dhe është kthyer aty në një moment të tjetër mbas 2 ose 3 orësh kur ura ka qenë më, e kupton. Mund të ketë dhënë
edhe një, le të themi një vdekje të ëmbël, le të themi fëmijë, pavarësisht se duket mizore, e thon, jo, e thon kështu. Pse amëndson ti që ajo është kthyer dhe i ka hedhur? Don. Se ja ta pisa dërmuse pse? Sepse s'ka lënë kushë, kushë, kushë ka parë urën, kushë ka shëtitur atë urë, di shumë mirë domosht, ajo është një urë që ka parvaz të lartë. Po? Pra, për të hedhur tre fëmijë, nuk po flas vetëm thjesht për të vogël që ka qenë 4 vjeç, por dy tjerë, të cilët kanë pasur një shtat, do duhet domun që 9 vjeçarja në mënyrë veçantë, ishte më gjatë. Do duhet që të ngrihte në krah dhe ti hidhte, sepse do ishte e pamundur në një rast tjetër. Dhe në praninë të njerëzve do ishte shumë edhe më e pamundur kjo gjë. Më lejoni domun që bëj një lloj kaq më tepër me 3 fëmijë. Me 3 fëmijë, dakor. Po dy tjerë, po mendoj. Po, këtu tani mendoj domun që ajo që them unë domun që mundu këtë dhën një vdekje të ëmbël, pra mund këtë përdorur substanca për ti lodhur ose dhe pas ka kryer aktin e saj të fundit të vetëimit. Nuk kemi në një autopsi të fëmijëve. Nuk kemi autopsi, sepse do kohë të dali jo, kjo. Po, nuk ka. Autopsia e saj në qoftë se ka fal. Cili është rrëfimi jot në pjesën e errët? Pra, deri ku e kanë marrë kamerat para se të hynë në urë? Atëherë, tani jo, kam dy pyetje. E para një herë, pse neve i qëndrojmë interpretimin që Alona i ka marrë dhe i ka hedhur ata fëmijë dhe është hedhur vetë mbas tyre. Do thonë, mund të ketë një pjesë tjetër? Patjetër dikush... që ka. Patjetër që ka një pjesë tjetër. Ky është versioni që po na thuhet. Ky është versioni që po na jepet. Po pra. Dhe versioni që dha policia fillimisht me komunikatën që përmendi kolegu, që unë nuk e besoj dhe nuk e referova fare. Po, trashëgim, unë thash diçka tjetër që ngjarjet ndodhin 3 ditët e fundit kur në banesë. Ja po jemi nisur. Tani ta bëjmë debat. Në ditët e fundit ka pasur një kthim në banesë. Okej, okay, ktheje në banesë, vllai don që ishte në po pra. Vllai ka qenë në burg. Po pra, tani po nuk janë në këtë. Po tani vllai gjarë do t'i marrin në kontekst. Vllai thot burri nuk e tradhton te grua, thot se un kam qenë në burg, thot edhe para 4 ditësh kam dalë nga burgu. Pra që nga burgu e dinte që ai se tradhtonte. Thash një gjë tjetër që brenda ngjarjet, brenda zhvillohen me kaq shpejtësi brenda familjes, saqë mund të jenë disa pista. Tani unë nuk do t'i lejoj vetes të amendsoj fare, por do të them ato fakte që kam. Ne jemi në kushtet e amendimit, s'ka akoma skemi. Kemi një komunikat paraprake të policisë që thot dhunë fizike. Ditën e ngjarjes. Dyshohet se është vetë mbytur nga dhuna fizike. Po ja pra që doli që s'paska për dhunë fizike. Lutem pra tani më lejo të përfundoj. Kemi sot një deklaratë të prokurorisë që thot nga dhuna verbale dhe fakti që është ndjerë e fyer dhe poshtruar nga dhuna verbale, kryesisht nga shprehjet që përdorte ky person, por nuk përmendet dhuna sepse prokuroria për ta përmendur dhunën duhet të ketë në dosje një akt që e tregon dhunën. Iku kjo pjesë. Tani ajo që po na thuhet është që kjo është vetvrar me fëmijët, madje fantazia ka arritur deri aty sa thuhet që kjo i ka kapur fëmijët për dore edhe është hedhur në lum. Unë personalisht në momentin që po flasim e dyshoj shumë këtë gjë. Po mendon për një vrasje, po dyshoj shumë këtë gjë. Jo, po mendon. Sa e jep teatur? Patjetër që e njoh. Okej, son nuk e sa është lartësia e parvazit? Është 1 metër e gjysmë. Tani nuk dua të gaboj, po siç thotë kolegu është më tepër se 1 metër. Pa, domethënë që ti ta ka përcesh atë duhet kacavirësh. Absolutisht po. Absolutisht. Nuk ka shans, është. Dhe tani Dyshimet janë që pra është gjithçka me paramendim të ftohtë, sepse i bie që jo, në momentin kur ti shkon, po të jetë një gjë e lehtë, është impulsi vrasës apo vetvrasës që është i barabartë, dhe por kur ti ke vështirësi për të arritur atë, do të thotë që e ke ndarë në momentin tonë, e ke ndarë. Është një element që thoni, ka dhe një mundësi tjetër. Por është edhe një element tjetër. Jo, mos e bëjmë. Jo, është një element tjetër, zhej. Po. Ka qenë me kunatën në lokal. Po. Ka pirë kafe. Po. Ka bërë një bisedë normale. Ka folur me sa duket edhe për tradhtinë e bashkëshortit. Ka marrë ndoshta një konfirmim për ato dyshime që kishte. Ka dëshmi që thonë se kishte parë materiale në telefonin e shoqit, pra gjëra konkrete, por po themi që edhe nga kunata ka marrë një konfirmim. Ka dalë nga lokali dhe i ka thënë kunatës që... Po fëmijët ku ishin ndërkohë? Fëmijët me te, bashkë me nënën. Po ishin me te. Dhe ka dal nga lokali dhe i ka thënë kunatës se po pres vllajin se do vi të më marr me taksi dhe do shkoj të qetësohem një javë. Tani a kemi deri këtu? Vllai ku ishte? Vllai ishte vllai banesën e tij ka në Durrës. Motra e ka banesën në Tiranë. Babai ishte në Itali në spital sepse kishte motrën e tij hallën e të ndjerës, në qoftë se është ndjerës, nuk e dim akoma. Dhe a deri këtu
deri në këtë moment që po flasim. Pra, deja në këtë moment, ku prisë me kunadën, kemi... Nuk kemi sjele një njëriju që do bëjë vetë vrasje. Po, njëri që do të bëjë ndashtë. Do bëjë ndashtë, jo vetë vrasje. Këtu bëjë fjarë vetë vrasje, bëjë vrasje. Vlaj, do vitë më marit, do më lagojë nga shpia, se unë sjetoj më matë. Êshtë me thellë situata, se këtu kemi edhe fëmijët. Nuk është ajo, nuk është ajo, është shtrirja efekteve ke fëmijët. Pra ajo vepron si një vrasëse. Duat ta përfundoj pak. Pamërësisht, jo, duat ta ndaloj një sekundë ke kjo, sepse këto janë detaje shumë interesante, por sepse ti the diçka, nuk kemi asnjë të dhënë, se përgjithsisht njerëzit që bëjnë vetvrasje vetë, në format e tyre, o i bëjnë për heroizëm, është një nga, o i bëjnë për të shkaktuar drama, si që ishte dhe kjo, ose i bëjnë sepse janë në kushtet depresive absolute si pasoj e gjëndjeve... Atyri që të mos... Tre elementet e vetvrasjes. Mos kalujmë të gëzimin. Anduena, është vërtet që zonja mjekoj nga ana mjekësore? Është përgjënjështruar nga spitalin. Ska kartel. Është përgjënjështruar. Ka kartel. Po mjë, kushin zirë këto fake news? Po pretendimi ka shon i vlajtë bashkët. E tha familia e saj, por pësaj në zorë një version tjetër që medikamentet i mërët e ambulanca e... Por pak e të ambulanca e lagjes. Ta një të pëndojmë ambulancët e lagjeve ati si... Zhej, ka një gjëtë, më thënë. E vërteta në këtë histori, në lidhje me motive që quan këtë vajzë, ose nuk e di, di këtë tjetër, për të zhdukur këtë familja, ose për të ekzekutuar këtë familja, ose për të hedhur këtë familja në lumë. Unë di një të vërtet tjetër, që është parë nga njerës, që është jetuar nga njerës bashkjetues të Almës, që dhuna fizike e bashortit ka qënë permanente, këtë nuk mund të amohoj kush. Dyshimet e mija, të forta që ndrojnë të këfakti që sot policia dhe prokuroria po nxjerrin një tezë aluduse, sepse këtu është ajo që thotë edhe kolegu, këtu mund të kemi edhe një ngjarje e cila percipiton dhe kalon, mund të jenë edhe 2, edhe 3, edhe 4 njerëz të tjerë, të cilët mund të jenë autor të një krimi të tillë. Por askush, madje edhe nga banorët, nuk e kishte menduar kurrë që Alma do të arrinte deri në suicid. Bashkë me fëmijët e saj. Ka qenë shumë e lidhur me fëmijët e saj, ka pas një raport shumë të keq me bashortin, është dënuar gjatë gjithë kohës, dëshmitar ka pas pa fund, por fakti sepse Alma nuk u pa iskur me një urdhër mbrojtje, kjo duhet parë se kush është përgjegjës. Okej, më thonë që kemi në lidhje Karamuçon, më mbrëma Karamuçon, mirë se erdhe. Dhe, më mbrëma. Praktikisht, jemi akoma në dilemën nëse Alma është gjalla po ka vdekur, nëse është vetvrasje apo një vrasje e ilustruar si vetvrasje. Kemi disa kontradikta në deklarimet e përshpituara të policisë dhe prokuris, dikush thot që janë aksidentare, dikush janë të qëllimta. Na vër pak pikat mbi si mas asaj që ti di. Ajo që unë di është deri tani ne ndodhemi përpara një filicidi, suicidi, që do të thotë prindi vret fillimisht fëmijët, pastaj vret vetë. Këto janë raste që ne na ndodhin shumë rrallë, po ndodhin në kushtet e një tronditje shumë të fortë, që ekuilibrimi shumë të madh mendor. Problemi është që mënyra që është zgjedhur për këtë është një mënyrë që ngre dyshime për shkak të një terreni të hapur, orës në cilën është kryer, specifikave që ka ajo urë me ato distanca dhe me atë lartësi të parvazeve, por ka dhe ajo dinamikën, ka dhe ajo versionet e veta se si mund të këtë ndodhur, pa ju dhënë shumë specifika se do t'ishte shumë e rëndë për ta dëgjuar, edhe dëgjuesit. Jo, tani ku mendoj që e rëndë është bilanci, sepse nuk e di pse keni këtë bindje, ose çfarë ju forcon bindje, dhe kjo është pyetje për gjithë, që është hedhur pikërisht nga ura. Mund të ketë kaluar urën, mund të ketë një lloj vau që hidhet, duhet... Pse, kush e ka parë që ajo u hodhë? Ose që se ka parë... Mund t'jetë hedhur, ose e ka shtyrë, ose si është... Do më tu ka shumë pajora, është misteri pa parë. Atere... Se ju të gjithë thoni që u hodhë nga ura. Ura një metre gjysë në parvaz, fëmijët mund të trëmbën kur shohin shmëndurinë e tjemës, apo i ka droguar, apo është... Ka shumë pajora, pse pikërisht nga ura? Zhej... Po... Gjithë problemi i këtyre ditve ka qenë fillimisht për të parë nëse ka bashorti ose personat lidhur me të një alibi. Dhe kanë alibin, sepse kam parë kamerat e sigurisë dhe ai ka qenë në një komplet vend tjetër
në ato orë kur mendohet që bashortja e tij ka humbur gjurmë me gjithë fëmijët. Ndërkohë që nga itinerari që është ndjekur, që nga dalja nga lokali dhe më tej në të gjithë pjesën e bulevardit deri tek ura ku është futur, nuk rezulton që e ndjera i duhet thënë e tillë të ketë vazhduar një segment tjetër rrugor përveç atij të urës ku kanë ka humbur gjurmët. Pra segmenti i vetëm është ai i fillimit dhe i mbarimit që korespondon me urën. Tani çfarë? Po ka kamera që provon pra në përgjigje, në përgjigje pyetjes tonë. Ura ka një sabë, ura mund të bëjë babë në studio, ura ka një hyrje, ura ka një siç ka një hyrje ashtu ka lindalje. Siç ka kamera në hyrje, në hyrje të urës, ashtu ka edhe kamera në krahun tjetër, se janë dy lagje që bëjë bashkon në ura. Pra në dy krahat e lagjes supozohet që ajo nuk ka dal. Pra mendohet pra për këtë arsye akti mendohet që është bërë në urë. Nuk është parë. Te pra po them pra. Kjo është një nga Zoti Laci po thotë një gjë që po filloja ta shpjegoja. Pra që me rregullin përjashtimor i bie që zona e vetme nga mundje të hedhur është ajo zonë. Dhe edhe kontrollet po bëhen janë bërë fillimisht në atë zonë, sepse ka qenë zona e mundshme nga ku korespondon pastaj edhe rrjedha normale se si ka vijuar deri në gjetje fillimisht të kufomës së parë, pastaj të kufomës së dytë dhe tashmë flitet edhe për nënën me gjithë djalit që s'janë gjetur ende. Por nga ajo që është folur këto dy ditë në policinë e shtetit dhe në drejtorinë vendore, ka qenë një fakt tjetër që edhe kjo mund të çojë në një version të besueshëm, që nëna fillimisht ka zgjedhur të hedhë të dyja vajzat duke ju sajuar qoftë edhe një lojë të varur në parvazë të tjerë të tjerë, pastaj është hedhur bashkë me djalin vet në fund. Ose nuk ketë mund të zgjedhur dhe variantin tjetër që tani mund të ketë hedhur djalin fillimisht, vajzat janë tronditur nga kjo dhe pastaj në atë kushte të tronditjes i ka marrë dhe i ka shtruar. Nuk ketë variantin tjetër. Kjo është për të verifikuar në momentin eksakt. Ajo që shikoj dhe që besohet jo vetëm nga unë dhe nuk është ideja ime që është thënë fillimisht, ka qenë që nëna për shkak edhe se e ka rrokur, e ka mbajtur në gjoks fëmijën kur është hedhur bashkë me të, djalin e vogël. Janë ato që korespondojnë që dy fëmijët e parë, të cilët u hodhën veç-veç, janë dy vajzat që janë gjetur. E pastaj nëna me gjithë djalin, janë ata që nuk po gjenden dot. Dhe kur të gjenden, mendoj dhe shpresoj të gjenden bashkë. Po, Karamuço, një pyetje. Për sa kohë bëhet autopsia? Se vajza është gjetur dia, po jo. Vajza madhe. Shikoni, nuk janë. Atëherë nuk janë. Për të kuptuar, jo, për të kuptuar nëse ka qenë e dërguar. Atëherë e ka dërguar jam apo jo. Autopsia ka një ligj të veçantë, edhe për vdekjet e papritura, edhe për ato që urdhëron prokuroria të kryen, po duan dhe pëlqimin e familjarëve, bëhen në kushte të kanë një rregullore të veçantë, të drita natyrale etj etj. Por në këto kushte vetëm është bërë kshqyrje dhe për të parë më shumë që ka dëmtime të jashtme, por ato dëmtime nuk diferencohen dot nga goditet kolizioni i bimësisë në New York. Po pra pastaj ka pasur vetëm në shkak s'ka mundësi që të prestohet autopsia në këtë pra. Dhe kjo është ligjore ndjekur. Është pabesueshme se si vajza i sekond. Po. Ka ardhur si pasojë mbytyjes, pra shikojnë polmonet e këto etj etj dhe bën një polmonet sinë kur bëhet autopsia, ja situacioni që kemi në terren, vajza ka pasur tani se janë detajet do të cilat mos ta po i themi në po prapë. Edhe di po ç'të bëj. Por ka pasur gjakderdhje nga hundët dhe që mendohet që vjen nga për shkak të mbingopjes së pulmoneve me ujë. Në rast nuk ka pasur shenje të saj, por shenja lune, sepse ajo që është pjesa sipërfaqësore, mos hym në detaje shumë teknike se ato pastaj do hapet, ka një procedurë dhe kanë. Po, ajo doja të thoja është, Enit. Dhun, a kishte dhun në trupin e kësaj fëmie? Nuk ka pasur dhun në trupin e vajzës. Ajo që po pra tani fal u bë, do kemi parasysh pak edhe. Ja, një sekond, pse u hap në fillim kjo që për shkak kishte dhun edhe te fëmia. Sepse e dha policia dhun fizike me njoftim, me komunikat. Sepse do të themi në këtë moment gjej, çfarë ka ndodhur? Denoncuesi i kësaj ngjarje në polici është bashkëshorti i të ndjerës, i cili ka denoncuar, ka thënë që i me shoqe, personi i dytë që ka shkuar në polici ka qenë motra e Alma Arrizit, e cila ka treguar për dhun fizike.
dhe ka dhënë prova e përdhon fizike, ka treguar dëshminë e saj ndaj të motrës. Ka thënë që bashkëshorti e godiste dhe ajo me deklarim dhe ajo edhe ajo policia është referuar kësaj dëshmie në momentin që ka thënë ka folur për dhunë fizike. E vërteta është që Endiera bashkë me fëmijët e saj ka ikur disa herë nga shtëpia. Ka ikur tek motra, ka ikur tek vllai dhe në janar ka ikur fare edhe në Itali. Dhe është kthyer mbasi ky person që përsëriste akte të tilla i ka premtuar që do kthehemi në normalitet etj. Ngjarje të kësaj forme. Por duke u kthyer tek kallëzimi që ka bërë ky person, personi i parë që policia ka verifikuar është pikrisht bashkëshorti dhe në këtë linjë siç po diskutoja më herët, janë kthyer edhe kamerat e sigurisë që është evidentuar vendodhja e tij në kohën e ngjarjes, por prap un jam i mendimit që kjo nuk e përjashton pistën që duhet hetohet nga prokuroria dhe policia që kjo mos jetë thjesht një vetvrasje, por persona të tjerë ndoshta të porositur apo të nxitur mundet që ta kenë kryer aktin. Dakor. Është një pistë, me të sigurisht që është kryesore. Kemi jo do pas publicitet. Pas publicitet në Leone, kompania ka gjithmonë nevojë për publicitet. Publicitet. A dhe rikthehemi në minutazhin e fundit të emisionit. Në fakt, Dritan Laci kishte një polemik me Karamuçon. T'japim hapësirë. Laci, pse ndoi këtë polemik me Karamuçon? Profesor Karamuçon, domthonë që duke qenë sa i foli për filicidin, dhe besoj e di shumë mirë domthonë që në këtë rast ne kemi filicid për akmarrje. Për akmarrje ndaj filicit vjen nga latinishtja. Le ta quajmë nën vrasje, po, filicit, filio. Filio vrasje e djalit. Ky është rasti tipik kur ajo për t'u akmarr ndaj bashortit, duhet kuptojmë pak edhe rrethana në të cilat zhvillohet ngjarja, sepse e para kemi një bashort i cili është 31 vjeç dhe një bashort e cila është 39 vjeç. Flitet për një le të themi lidhje jashtë martësore të bashortit në të rast me një vajzë shumë të re në moshë. Dhe këtu tani fillon ajo kontradikta e le të themi fillon drama drama e Almës brenda një ku e keti polemikën me Karamuçon, po sepse ai e tha domthon thjesht e tha thjesht një nuk kam zënë Karamuços katastrofë Karamuçon, po bra e shprehu thjesht një filicit, por pa po un me zotin Laci asnjëherë s'kemi pasur replika as kundërshti. Flasim të dy mbase në mënyrë të ndryshme për të njëjtën gjë. Pra bijem dakord për të njëjtën gjë në fund. Mbo thosha atë ishte çfarë nuk jeni për çfarë ndaci për të thoshë nuk jeni dakord. Po pra, edhe një herë, se duhet dalë tek pjesa e se fole për filicit, por unë të thash domthonjë që këtu kemi bëjmë filicit me për akmarrje ndaj bashortit që është e njohur. Ti e di shumë mirë edhe në leksionet që ti jep, filiciti për akmarrje është e njohur. Ky është rasti tipik. Në këto, kur ajo për të akmarë nga bashorti, i cili i thot që dil nga banesa, i thot që unë do dalë nga banesa, por do dalë bashkë me fëmijët e mi dhe ti nuk do të shikosh më në fëmijët. Pra kjo është rasti tipik. Tu ishte pjesa e polemikës ose le themi... Jësh, atërës është prapë polemik, edhe më vjen mirë që sështë. Okej, dhe themi shkëmbim... Atërës, dagor. Ajo rrethan që e ka quar në filicit, është ajo që ti po thua. Pra unë hakmerem ndaj këtij personi, jo vetëm duke u vetfrijuar, por duke marrë me vete gjërat që ati do t'i dhëmbin më shumë gjatë gjithë jetës, që ajo mendon të tillë që janë fëmijët. Dhe me që jemi këtu këtu rast, qytrisht sot, një nga spikerët, le të themi, më të famshme të kronikave sportive në Itali, ka bërë një rrëfim tronditës, se si nëna e saj, kishte dashur ta vriste tre herë, në moshën 7 vjeçare, për shkak të le të themi natit që kishte me bashortin e saj. Në pas divorci. Erdi, po pas divorci, erdi pikërisht në këtë ngjarje ku jemi ne sot në Shqipëri, ngjarje tronditëse. Me qenë se thjesht për një serim se për të dalë ke kjo e tre fëmijëve, mua më personalisht ajo që dhe më shumë në këtë histori janë fëmijët. Që të jemi të gjithë fair, le ta themi. Pse? Sepse nëse vetvrasja e një fem, gruaj, e burri, për shkak të tradhtis është një akt personal i një njeriu të dobët. Por të marrësh jetën, dhe unë e shoh pak më gjërë, e tre fëmijëve,
duke i konsideruar pronë ekskluzive tënden, sepse ti i jep jetën dhe si rjedhoj e saj ti ke pushtetin për t'ja marrë jetën, unë mendoj që këtu do t'a fillojmë t'a shojmë pak më thellë. Dhe ajo që prokuroria dhe prandaj e thash në fillim fare nxitoi tek tha shkaktimi vetvrasjes është pikërisht se duke patur një puzzle jo të qartë, jo me detaje, thjesht me ca deklarata flu, të thëna atje këtu. Të arrish dhe të thuash, dhe mua sinqerisht nga ana profesionale dhe këtu flasi profesore së drejtës, jo si avokat fare, një prokurori të dali me një deklaratë dhe të thotë pa me një përgjegjësi institucionale që mbart. Si rrjedhoje dhunës psikologjike të vazhdueshme ndaj bashkëshortes së tij, shfaqur në formën e ofendimeve të vazhdueshme dhe tradhtisë bashkëshortore. Kjo është prokuroria e inkuizicionit, kjo është prokuroria e moralit, kjo është prokurori e inkuizitore diktatoriale apo është prokurori bashkëshore ku taktikat hetimore, teknikat e mënyrës se si duhet analizojmë faktet, kujdesi në këtë rast me sensibilitet shumë të lartë shoqëror, nuk duhet lejon një prokurori që të gabojë. Sinqerisht, kjo e fundit mua më ka indignuar në aspektin e së drejtës. Tradhti bashkëshortore do të thotë që tradhtia na që ka motiv për të nxitur çfarë dhe ne duhet të akuzojmë dhe të çojmë dikë në një akuzë, nuk është e lehtë, është 3 deri 7 vite për te dramës familjare dhe tre jetëve të pafajshme. Nëna të bënd të qatë tonë të mjetë në vetë. Kështë rasti kur... Kështë rasti kur në vënd të bankës e akuzës ishte vënd babaj i fmive, opinioni publik, qujtrisht, ka qëndruar i të rejqur. Pavarësisht, ta është njërë, sepse gjithë mona ishe... Opinioni publik është turur gjithë kur babaj. Po, është babaj, por... Si mund të pranohet dhe këtu është problemi. Me gjithë dhe pasje të hymë ke këtë momenti analizë morare, së kore kam i pytje dhe do shta kush më dibon për marë përgjigje. Kore, të marë një pjesë e cila nuk po meret fare në konsideratë. Kjo familje ka pasur armisi, ka pasur gjak, ka pasur mund të kjetë një pjesë për shumë që dikush këtë duke përfituar nga kjo situatë shumë e zymët e familjare, këtë përfituar. Tani, babai... Ka pasur armisi, për shumë dikush urejtje gjak për të jatin, për diçka që mund të përligjë eksistencën një formet e një forcet të tret dhe që preashton vras dohen nënën që vret fëmijët e vetë to. Po ju them dy element. Vllai i xhaxhaj i tre fëmijëve, apo vllai i babait të tre fëmijëve, i personi që ndodhet sot në burg për këtë ngjarje, 4 ditë më parë ishte liruar nga burgu, ishte i dënuar për kultivim të bimve narkotike. Ai në një deklaratë sot e ka mohuar, ka thënë që nuk e di për çfarë jam dënuar, ka pretenduar që është dënuar pa drejtësisht, por fakti është që ka dalë nga burgu dhe ka qenë i dënuar për këtë gjë. Dhe prezidenti tjetër i tij, për cilin është shpallur i pafajshëm për shkak të mungesës provave, ka qenë një ngjarje e datës 17 maj vitit 2021, ekzekutimi i Endri Mustafës me 6 plumba, ngjarje rënd për kohën e ndodhur. Kush e ka bërë këtë vrasje? Dyshohet se ka nxjerrë në prishje. Është dyshuar Edison Arrazi, vëllai i babait të tre fëmijëve ose xhaxhaj i fëmijëve. Ka përplasje në histori. Është dyshuar për këtë ngjarje, por nuk është dënuar sepse nuk u gjetën prova për ta dënuar. Tani ky personi i dyshohet se kishte nxjerrë në prit viktimën. Po, roli i tij në ngjarje ishte jo viktima, ishte një bashkëpunuar, jo sipas hetimeve, sipas akuzave të familjes së viktimës së Endri Mustafës. Tani ky personi i ekzekutuar, dakor, me qetësi. Ky personi ishte ndonjë pjesë një bandet fërkishme, ishe dikushi, apo si që dikushi? Mendoj që kjo ishte pjesë, ose shqyqëroj, me bandën e Asmer Bilalit dhe të Bajrave në Shkodër. Pra ishe njëri, ja temi bashkëpunëtori... Kjo që vra, apo kjo që e nëzojnë prit? Kjo që familja akuzonte si personin që e kështë nëzirë prit. Zhe, unë jam i prirur... Pra janë dy lezër që ta testa të thishtu pak? Subjektivisht jam i prirur ta preashtoj këtë pistë për dy arsye. E para sepse përsa kohë që këtë person nuk është dënuar dhe nuk është gjetur fajtor për këtë ngjarje, ne nuk mund të angarkojmë. Dhe e dyta sepse në atë zonë ku zakonet dhe traditat janë akoma për fatë të keqë, po ndoshta edhe të mirë,
të forta, haku nuk merret as tek gruaja dhe as tek fëmia, dhe unë këtë automatikisht e prezantoj. Ja shtohet se është vetë jam në diem të akoma, nuk se do të ishte. Por njerëz të devijuar nuk preshtojnë. Nuk preshtojnë. Pra si neve nuk mund të imagjinojmë që asnjë lloj kanuni dhe asnjë lloj përfytyrimi nuk mund të mendoj që një nënë vrasit 3 fëmijët e vet. Absolutisht. Edhe një devijacion nga kanuni në këto zonat, por nuk mund preashtojmë faktin tjetër, domthonë që edhe një herë po bëjmë sigurisht investigatorë dhe policisë. Po prapë një ngjarje, domthonë që ngjarjet zhvillohen 4 ditë pasi Edison Arrazi, vllai i Ergys Arrazit, bashorti të Almës, lirohet nga qelia për një dënim. Çai thotë që unë nuk e di pse jam mendur prit, lutem. Prandaj Laci është e nevojshme ajo që po themi që mos i vendoset një emër vet vrasit saj, por të hetojnë të gjitha pista. Më kupton? Domethënë apeli që po bëjmë është që të hetojnë të gjitha pista. Më kupton? Letysh pak në familje, më thonë. Sepse nëse hetojnë të gjitha pistat, atëherë do të zbardhet, ka shanse të zbardhet. Nëse i vendoset një emër dhe hetimi shkon në funksion të justifikimit të këtij emri, trashëgim. Nëse dalë një problem tjetër Laci. Nuk e di nëse e di apo jo se nuk e di sa të ka qelluar të lëvizësh në përgjykata, por ne që kemi lëvizur, e dim, edhe avokatja besoi dhan duena, zero të dënuar ka për shkaktim vetvrasje në Shqipëri, sepse është një vepër penale shumë subjektive. Si ja shkaktove? Si ja shkaktove? Domethënë është pak për të shumë më fal, por kjo akuza që ka zgjidhur prokuroria është pak për të tallur. Dakor, do të bëjmë pak, më lejo mua të bëjmë pak. Jo, si është raporti? Po përpiqemi të ndihmojmë njerëzit ta kuptojnë këtë pjesë. Më lejo mua tek këtë pjesë bëjmë pak një liksë që unë ti ai do të lejoj, po unë lejoj debatin. Po pra, kështu që debati i madh. Dhe unë po të them që në këto 4 ditë, do nuk është kjo ngjarja e vetme ku dikush kthehet në shtëpi dhe kjo shtëpi papritur trazohet. Dakor? Sepse ta thash dhe herë që nëse do dalim nëpër lagje dhe vendosim mikrofonat, bëj vox pope, ta dalin gjithë burrat mirë. Edhe para ekranëve thotë, nuk ka ndodhur asgjë. Por në fakt nuk është kështu. Kush lexon detajet, kush lexon rrethanat, kupton që diçka Po pra. Jo, kjo mund të lidhet me faktin që ajo zgjodhi për ta lënë mesazhin e fundit tek Kunata. Dakor, më dakor. Ai nuk është lidhur me këtë, pra nuk shkoi kot tek Kunata. Ai nuk është dënuar. Dëgjoj, po kjo logjikisht. Po Laci, po nuk është rasti vetëm që ndodh kështu. Kujtohu pak me historinë e TikTokut në Durrës. Që për mua është po aq e rëndë. Nuk ka marrë dënim për vrasjen e Endri Mustavës, se hoqëm këtë gjë, por ka marrë një dënim për një drogë e cila i është gjetur në një banesë ngjitur me të, ka marrë 3 vjet dënim. Tani, mund këtë qenë dhe një trahti brënda familjes më për këtë drogën. Nuk e dim këtë gjë. Pra e thëshë, në këtë ditë, është janë trazuar ujrat aty. Atër darim ke një histori hakmarë. Të fusë pak Karamuco. Karamuco, me që këto pista nuk të bindin, këto pista të alternative. E shofë nga gestikulacioni jo, nga mimika jo dhe që e kështu. Do më bindin në rrasë se të dy vëlezrit, do të ishin në arrati, mbasi njëri për ty kështë dalë nga burgu tjeti, do ishin në arrati, do kështë e bajtur dhe ky, dhe do kështë ngellur vetëm bashortja me fëmijët e njërit për tyre, dhe atyre mund të thoja që objekt isforcuar në munges të tyre mund të ishte për të sulmuar ajo. Por të dy vlezit ne i kemi në mes të kafes së madhe në thojnëzat të Shkodrës, ditën për tjelë, dhe si ka nga smuar askushës dhe do kishin diçka të tilë. Pra versioni për mua, i një hakmarje bie. Qartë. Po versioni, ja të pyes si ja duajnë një tradhtie brenda familjes për i vepër penale që ai ka bërë. Vetët ende është një version i cili ka të bëjë me një patologji të rënd prej disa kohësh të pakuruar mirë, të panjohur nga mjekët me farmacinë në dorë të disa ilaçeve të ndjerës, e cila po kërkohet të nxirret aktualisht bashkë me djalin. Dhe këto janë gjërat të cilat i shpjegon më mirë një mjek psikiatër se sa një profesor kriminalistike. Ja një sekond, mos ditohemi. Ka tjetër se keni dhe profesorë. Kamu që po kjo pista e ilaçeve ka rënë. Tani sigurisht. Ore, po ta marrin kështu. Një sekond. Nga data 2 deri në datën 4 ose 5, çfarë bëri policia mbasi mori njoftim që në banesë nuk ndodhej? Mirë ajo që e bënte her pasere që ikte, po tre fëmijët ku janë? Në 24 orëshin e parë, me procedura standarte, bëhet njoftimi, shikohet Teams i kjo, me njëse me Teams nuk mund dërgoj dot, se duhet të merte deklarat notariale nga bashorti, me fëmijët flasë. Por, më pas, mediat e kanë marrë vesh dje, pra mendoni,
Ne nuk po sillemi si europianë ende si polici shteti për të nxjerr fotografi dhe për të marr. Pse e thosha këtë nxitimin e madh që të lajmërohej, të kërkohej, të bëhej, qoftë edhe për ato varkat e kufizuara deri dje që ushtuan sot papritur. Sepse ajo rrjedh lumi ka një specifik të madhe, që nëse sot kufoma është shumë afër këmbëve të urës, nesër e gjen ulqin mëre. Dhe duhet të kërkohet në mënyrë urgjente sepse rrjedha e merr xhepat, bimësia në New York janë shumë specifike edhe mbi të gjitha. Temperatura e ujit është e tillë që proceset dekompozuese nuk e nxjerrin kufomën mbi ujë pa kaluar minimalisht 2 javë. Qartë. Mos ta tarrosh këto detaje. Ka vetëm një element që mua më mungon këtu, Zhej, që do ta them. Po, po. Këto lloj pretendimesh që kishim të bënim me një person me problematika psikologjike mendore janë thjesht pretendime dhe s'ka asnjë bazë, asnjë provë për to, për sa kohë që nuk ka një kartel, për sa kohë që nuk ka një shtrim apo një vizitë apo një kontroll në spital dhe për sa kohë që njerëzit, komuniteti aty, fqinjet, dëshmitarët nuk e dëshmojnë që kjo demonstronte sjellje asociale apo sjellje anormale. Po themi për siç e tha Bozheku dhe edhe anormale. Por më tepër dëshmit janë për një reagim të saj të vazhdueshëm ndaj kësaj dhune në cilën ndodhej, për tentativat e saj për t'u larguar drejt familjes dhe për vetëpërmbajtjen e saj për faktin se nuk donte që ta shkatronte familjen dhe të prishte të bëjë një dy pyetje të vogla shpejta, një sekond, se juve jeni keni shumë informacion të fus pak në të fus Anduena, se pak minuta kam. Anduena, vetëm këtë kisha unë, jo dhe ika direkt. E para. Po pse ti jesh më mua? Pse na kërcenon? Bashorti i të ndjerës nuk ka përgjegjësi penale. E dyta, deklarata që është bërë policisë shtetit, me këto prova që janë flasa, jo me prova tjera që mund shtohen gjatë rrugës. Qartë. Deklarata ka qënë që shkaktimi vetë vrasjes është edhe ndaj fëmijëve. Merrni lexoni se ka qenë një lapsus shumë qesharak dje. Po pra. Dhe e kam përshtuar me të që do të thotë, se prane thash të kam profesoreshën aty, që fëmia 9 vjeç zgjedh vetë vritet sepse ka dhunuar babai nënën e tij. Pra ja, këto janë nonsense. Nonsense. Po mirë, tani kjo gjithmonë më tepër, gjithmonë më tepër. Nëna është shkaktuar vetvrasje nga babai. Ta provojmë, por nuk ka dokumenta për këtë. Pra për këtë lloj janë komente, nuk janë sistematik torture, a formave të tjera të presionit psikologjik ose të dëmtimeve fizike. Nuk ka absolutisht asnjë provë. Dakord, e di edhe në një nga habit kryesore të impaktit me këtë lajm, ishte pikërisht përshkrimi i policisë që burri shkakton vetvrasjen e gruas dhe të fëmijëve. Do të thotë, menjëherë u gjet fajtori moral dhe u bë ai tabela e qytetit. Anduena, pyetje, kjo zonjë ishte shkodrane apo nga rrethina të Shkodrës? Nuk e kam. Është nga Lezhë. Prej ardhme ka nga Lezhë. A nuk është bashkëshorti është nga Shkodra? Ka ndërsa kjo është nga Lezhë. Kur është martuar ka ardhmë me jetesë në Shkodër. Ky është pyetja e parë. E dyta, më vjen një mesazh se aty të erë një telefonatë, ndoshta thash po na jep një. Po ishte një telefonat. Informacion shtesë për emision, po. Thot Artur, thot nuk po ja them emrin se s'ka autorizuar. Ka gjasa që këto nën fëmijësh bashkë me dy vajzat të ketë qenë të ketë parë kunatin që ka bërë vrasjen dhe ky është ndoshta kjo vrasit ka të bëjmë e shdukën e dëshmitarve. Qiko, do mblesh vetëm të thesh një paralele, Zhej? Neve... Jo, kemi në krime kajtë përbindësën për të shdukën e dëshmitarve. Vetëm do mblesh të amaroj si logik të luta. Po, pa tjetër. Po, ti si kështë filluar, pa të ndërjurë. Po. Tani filluar dhe... Ja, pa më nga cmo dhe unë kërago. Bravo, jepi. Këtu një muaj më parë në kemi diskutuar për një ngjarje në Shkozet Durrësit, ku kthehet historia. Kemi një familje kundër një babaj. Sot kemi një baba kundër një familje. Dhe sot, e kësaj dite, mbas asaj ngjarje, ne akoma nuk dim se çfarë ka ndodhur. Ne dim që është bërë një dinamik hetimesh, veprimesh, policore, kriminaliste, etj., por ne akoma nuk kemi një autor, se çfarë ka ndodhur në familje në Shkozet. Dhe kush e vrau dhe pse e vrau babajnë. Çfarë ndodhë sot? Jemi prapo diskutojmë për një krim brënda familjes. Dyshimet më të madhe, sepse pista kjo është. Një akt ekspertim, sot që flasim, dhe ajo që unë munda që të përftoj tani në minutat e fundit është që sot mjekësia ligjore ka dy autopsi, të dy trupave të vajzave të gjetura në bun. Në të dy trupat nuk janë evidentuar asnjë shenjë dhune.
Përfundimet e akt ekspertimit mjekoligjor do të përftohen 2 deri në 3 javë, pasi kjo është edhe faza që mund të konkludoj një raport konkret se çfarë kush kanë qenë shkaqet e vdekjes së dy vajzave, por për momentin mjekësia ligjore thotë që shkaku i vdekjes është nga mbytja. Nga mbytja. Tani, një element tjetër që është i rëndësishëm. Çfarë ndryshon këto tani? Ndryshon që këto nuk kanë qenë të dhunuara, të traumatizuara nga babai. Jo. I ka marrë kjo, po. Çfarë ndodh? Policia nguron të japi detaje se ku ka qenë bashkëshorti ose babai i fëmijëve në momentet që është vënë alarmi se janë zhdukur familja e tij. Ka qenë me dashur, me siguri, jo? Jo. Nuk tregohet. Nuk tregohet. Në momentet që është dhënë alarmi apo në momentet që në momentin, jo, ai e ka dhënë që në momentin që mendohet vdekja. Por ditën e 5 majit kur është kërkuar një datën 4 maj kur është dhënë, është bërë denoncimi në polici për zhdukjen e tyre. Në datën 5 është bërë autopsia dhe në datën 6 është bërë autopsia e trupit tjetër. Do të thënë kemi një veprim shumë të shpejtë, kronologjik të ngjarjes, por se ku ka qenë babai i vajzave ditën që është bërë kërkimi në bun, policia nuk jep detaje. Është drejta saj, apo? Është drejta saj? Unë më pëlqen të luajmë këtë puzzle-in. Në faktin që ka disa element që e bëjnë mua më bën dyshu se policia po luan me edhe prokuroria, po luan me pistat e hetimit. Dhe për faktin që ky bashkëshort i cili dyshohet që të ketë qenë edhe përdorues i lëndëve psikotrope, se nuk është vetëm dyshimet që gruaja mund të merrte ilaçe. Kryesisht janë narkoman. Pra do të gradualisht po shkon drejt vrasjes. Po në qoftë se po thua që mund të jetë e vrasës, siç është titulli i emisionit, apo jo? Po është duke kryer një akt ekspertim edhe i bashkëshortit për ta parë a është përdorues. Pra e përmbysë gjithë parashtrimin që bëre Karamuço. Karamuço u përmbysë në analizën tënde. Mirë keq. Këto janë detaje që duhen parë, pra, sepse edhe kjo pjesa. Mos jemi, domthonë, ajo polemika indirekte që bëri Anduena me ty është që mos u nxito të japësh një përfundim. Jo, flitet për shkaqet, për një sekondë, se ka diferencë. Flasim për vrasje është një gjë. Të flasim për subjekt që shkakton vetvrasjen është komplet, janë dy akuza. Njëra është 7 vjet, tjetra është kombi deri burgim përjetshëm. Enida, ka një problem. Janë elemente kalojnë këtu. Ma lejo një replikë, domethënë për ta seruar pak. Ajo që po thot Anduena tani është një gjë që gjatë orëve të pasdites edhe policia edhe prokuroria e kanë dhe unë jo pa qëllim i mshova me sa munda me gjithë kundërshtimet asaj piste. Por jo se jemi absolutist dhe jo se po japim përfundime, por modestisht po japim disa elemente. Tani problemi është që kjo ngjarje ka disa momente të cilat janë të pa seriuara, disa momente të cilat krijojnë dyshime, edhe për mënyrën se si ka ndodhur dhe për ftohtësinë e këtij personi i cili ka humbur 3 fëmijë. Qëni, këto elemente shorte, me cilën janë psikiatrëve për t'i vlerësuar të pjesën dakor, e sjelljeve post-traumatike dhe efekteve të tyre, se ndoshta janë detaje që ata njohin më mirë. Pjesa e dalit diku, ata dëgjojmë se jo, ke pjesa traumatike. Pikërisht, por edhe vetë personi, edhe vetë bashkëshorti, apo baba i këtyre tre fëmijëve, ka pasur precedent penal për kanabis. Jo një burgosi të gjatë, por ka pasur shoqërime nga policia disa herë. Pra, duhet të kuptojmë. Do të kuptojmë këtë pjesë, si pra. Si përdorues apo si të dyja. Por të dyja gjëra. Nëse është paçator, do të thotë se ai duhet të kalojë një procedim jo për penal të dyja. Për kultivim. Ka pasur precedent penal për kultivim. Edhe trafikin. Kështu që babai. Po babai. Pra nuk mund t'i përjashtojmë, nuk mund t'a përjashtojmë këtë gjë, dhe është e nevojshme që të hetohet për të sqaruar kjo gjë. Kemi të bijem dakord për mos qenë dakord. Askush nuk përjashton asgjë. Në faktet që janë dhënë, e unis dhe u hap diskutimi me atë që është deklarata prokuroriale. Mund të jetë pistë devijuese. Kam dyshimet e mia, unë mendoj që janë ato të para që jepet, siç e tha edhe Laci, për të kënaqur atë që është opinioni publik momentan. Pastaj mbrapa ajo si është opinioni publik që do të thonë opinioni publik momentan. Disa të poshtë janë ta burra që çojnë të gruan këtë herë, çuditërisht nga rastet e tjera ka zgjedhur këtë të rrequr. Pra, mos janë fëmijë në mes. Po pra, jo, më shumë është parë domthonë që ishin ta kryqëzojnë, është parë më shumë ta kryqëzojnë nënën.
që bëri këtë akt, se sa vetë babai. Po flasim për opinion këtu, ne po flasim. Se ky është elementi i çështës. Ne akoma në Gazi, ne akoma në situatë traume dhe nuk mund ta im përfundime, se kjo. E vetëm do vazhdoj. Vetëm i gabim që mund të bëhet Xhej është pikërisht kjo që të dalim në përfundime dhe të themi që fajin e ka nëna apo e ka bashkëshorti, sepse duhet kemi parasysh një gjë. Dhe un për këtë arsye mora dhe fjalën. Nuk mund të flasim apo të përdorim shprehjen me këto prova që kemi. Ne nuk kemi as prokuror, as avokat, as gjyqtar të kësaj çështje. Dhe duhet të kemi parasysh edhe deklarata e policisë, edhe pjesa që ka dhënë prokuroria sot që është mund të jetë një përmbledhje e majës icebergut të dosjes, nuk është dosja dhe ne nuk e dim se çfarë ka dosja. Ne nuk e kemi parë dosjen. Prandaj apeli është që të hetohen të gjitha pistat dhe pa diskutim që ka element dhe momente boshe të kësaj ngjarje të cilat krijojnë dyshime edhe për pista të tjera. Dhe një prej tyre mund tjetë edhe ajo që ne diskutuam. Më vinke, po minutazhi jon, dhe së përso më barë, kara mund që për të mbyllur. Nëse do ishte vrarë vetëm e ndjera, mund të dyshoja edhe për vrasje. Dhe të hynim gjëre gjatë, të shikonim atë analizë që ju po bëni. Në momentin që janë futur dhe të tre fëmijët në lojë, është pothuaj se pa mundur të kjo tjetë një vrasje. Po pse është mundur që ti vrasë ma e nëna nuk i kundër shkojtë të tjerët, si që është rasti janë duene, sa e ka mendimin e saj, e respektoj, dhe ju falenë dhe gjithë. Edhe trashëgimi e ka, nuk prashtohet pista e vrasjes. Po të shokim tre këndëshin ajma. Sepse më e besushme duket që ti këtë vrarë dikush, se sa nëna të gjej forcën të vrasi të tre fëmijët e vet. Dhe motivi e eliminimit të tre fëmijëve cili do të ishte. Ne direkt portalet edhe na e përmbysin pastaj si janë duhet. Ne do të shikojmë tre këndshin. Alma, nëse do ishte vrar vetëm nëna. Po? Pra do kishte humbur po pra. Do ishte gjetur në lum vetëm nëna, fëmijët në shtëpi. Atëherë mund të dyshonim a ka qenë dëshmitare diku, hakmare nga diku, shoftë nga burri, vllai, kunati etj etj. Në momentin që janë futur dhe fëmijët, pra janë edhe fëmijët të vdekur, nuk ka njëri që të vrasi dhe nusën e filani dhe tre fëmijë, qoftë edhe kunati, qoftë edhe vetë babaj. E ka, është shumë e pamundur kjo dhe në mes të ditës mi të gjitha. Po si ka në shpia i mund të mështë dhe ty. Po cilë në ishte motivi, në gjitha cilë në ishte motivi. Se një nga pyetjet është motivi. Se një nga pyetjet nga gjak zetsia kur ndodhin. Cilë është motivi? Nuk ndodhin ditë për djelë në mes shkollë. Po bra, po shiko, e një kush është, këtë drejtë, më këtë drejtë, tu ka një gjë. Po motivi, përse analizohet mi një bas motiv shkitës. Ma fani, se bive nuk një gjëta se. Raptus, një temë psikologjik, apo, raptus, tamam, raptus, dhe o, për ata që nuk e din, për shpegoj jo për ty, për shpegoj për publiko, raptus një moment që i pa për gjithshmëris, pra kulmi nervozizmit, pra një shmënduri, që se to të bëhet e mundshme dhe ti mund të dalësh nga kjo situata raptusit, duke vrarë dikë, dhe ka shumë njerëz, përfshirë dhe Aleksandrin e Madh Makedonis, pa thejmë një që në raptus, vrau shokun e vetë më të ngusht, të dashurin e vetë, dire, sepse i tha diçka, do dhe nga troj rolin e perandorit me rolin e të dashurit, dhe i hodhë një shikje dhe vrau dhe e qau 10 dit. Ka vrasi që bënë në këtë gjakëgjëtësi, pra në raptus, të cilat një ju ku këthelohet, ka këgjë bëtë pishman, pendohet e tja tja. Por, këndodhë në një intensitet kohorë shumë të shkurtër, pra, sa banë gjaku në zetë, tani këzojnë, ka dalë nga kamera dhe mbyllë me këtë, ka dalë nga ku kamerat qërohen, me këtë fëmijet, shkon aty, e përpunon ftohtësisht planin e vrasjes dhe vetë vrasjes, i ngjitë fëmijet në një parvaz 1.5 metra të lartë, ku dhe peshkatarët me zi... Ku dhe peshkatarët dhe ndatë si me zi e ka për të qedhin ato kalavat. Fëmija që nuk kupton lodrë në ma, ku po shkojmë që po bënë. Ja shumë gjëra të cilat mund të apërmëndin tjetërin, ore që shko që pëndur që po bëjë, dhe ajo e cënë drejt tragedis. Pandaj pistat, unë i shofë edhe, jo vetëm si rrje logike, po shka që e që mëndur kjo gjë, ka që pa e perceptushme, sa që duket me perceptushme që një kriminel tjeta i gjakësor sa të zhdukë një familje se sa një nënë të zhdukë një familje. Po, ashtë më tepër në një vënd, në një vënd ku ka levizje. Në një vënd ku ka levizje. Ne do t'i rikëthejmë, po minutazhi
Baroj, falenderit Karamuco, falenderit Sokole, falenderit Enida, Anduena dhe Laci. Kjo ishte gjithçka për sot. Shihemi të ejtën në orën 21. Gjithë mirat nga unë, Ardo Zhej, natë mirë.